Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në Repolitics në këtë të njëjtën në mbrëmjen ku në fakt ka mjaft tema, nuk ka folur njeriu më i rëndësishëm i politikës shqiptare që është sot për momentin Edi Rama, por duket se lajmet janë të shumta. Ka folur ndërkohë Lulzim Basha, i cili në orët e mbrëmjes është pyetur madje edhe nga prokurorët të belg për sa i përket hetimit mbi Toyota Yaris. Siç thash, nuk ka folur deri tani Edi Rama, por me sa duket ai është gati për të folur. Është në fakt nëse linë e Partisë Socialiste, nëse do të kemi një dalje të Edi Ramës, do doja pikërisht nga regjia më një herë që të lidheshim edhe me Partinë Socialiste. Duket se është folur, do të ketë një deklaratë të rëndësishme, do të shohim se cila do të jetë. Ndërkohë, parlamenti ka kaluar sot vetingun me 118 vota, me votat e majorancës dhe votat e grupimit të Lulzim Bashës, që tregoi edhe sot që të paktën grupin parlamentar e dominon, ndryshe nga 14 apo 15 deputet që janë në mbështetje të ish-kryeministrit Sali Berisha. Ndërkohë, ne do të merremi, siç e thash, me temën e parë, atë çfarë ka deklaruar sot Lulzim Basha përpara prokurorëve belg. Është faqur në fakt i kënaqur, por duket se ka hedhur dhe një insinuat ndaj një prej personave që ai e kishte akuzuar që në vitin 2018 në seancë plenare pikërisht ndaj Taulant të Ballës. Përpara se të nisme prezantimin e të ftuarve, do doja të ndiqim pikërisht këtë sinkron të orëve të pasdites ku pikërisht Lulzim Basha sapo ka lënë dyert e spakut aty ku është pyetur nga prokurorët belg. Do të kemi edhe një foto të prokurorit që e ka marrë në pyetje. Po le ndjekim të sinkron dhe rikthehemi në studio. Kam kënaqësinë që të jem përsëri në praninë e përfaqësuesve të drejtësisë belge, të cilët kanë konfirmuar edhe një herë të vërtetën dhe kanë hedhur poshtë gënjeshtrat. Çështja në Belgjikë, siç u kam thënë, siç i kam thënë gjithë shqiptarëve, nuk është mbyllur, siç ka ndodhur me çështjen këtu. Paratë e konfiskuara nuk ju janë kthyer, po i mbeten të konfiskuara. Hetimi në Belgjik vazhdon dhe drejtësia belge është vendosur të shkojë hetimit deri në fund. Në këtë kuadër, për herë të dytë dhe sa herë tjetër e nevojshme, siç e kam treguar gjithmonë, do të bashkëpunoj me drejtësinë belge, me drejtësinë e çdo vendi partner në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe në veçanti lidhjeve të krimit të organizuar me politikën që po shkatërron ditë për ditë Shqipërinë dhe mirëqenien e shqiptarëve. Sigurisht në rolin e personit, që ka dieni për rrethanat e ngjarjes. Zoti Basha, cilat ishin provat që ju vëdhën në dispozicion këtyre prokurorët belg? Sepse të lutem, pyetja thelbësore është përse janë të interesuar prokurorët belg për të marrë dëshminë tuaj? Është e dyta herë që vinë në Shqipëri për këtë. E vetmja gjë që mund t'ju them është, e para punës prokurorët belg kanë patur një veprimtari për te intervistimin tim. Besoj që nuk jo këtu këtu në Shqipëri. Besoj nuk e thy këtu sekretin hetimor, sepse ajo është e rëndësishme të mbahet. E dyta që mund t'ju them është që unë personalisht kam bindjen, po më aq sa ndava me prokurorët belg, që ishte një bisedë konstruktive dhe që i shërben hetimit. Dhe siç mund ta kuptoni, veçanti ju që ndiqni kronikën, në hetimet në zhvillim e sipër nuk mund të flas për detaje tjera. Zoti Basha, treguat burimin e informacionit prokurorëve belgë. Sapo i dhash përgjigje kësaj pyetje? Sapo ju dhash përgjigje? Zoti Basha, ju deklaruan që do të jeni në dispozicion të grupit të hetimit në Belgjikë. Në fakt kur thua duhet do jem edhe për spakun edhe për hetimet për llogaritë të Belgjikës. Çfarë nuk kuptoni? Keni informacione se zyrtarë të lartë janë të implikuar në këtë çështje? Ja, nuk kuptoj asgjë përveç gatishmërisë totale për të bërë detyrën tonë, jo thjesht si qytetar, por si forca politike. Ju e dini fare mirë denoncimin tim, ai ka qenë publik në Parlamentin e Shqipërisë dhe është besoj një nga indicjet e hetimit që nisi dhe proceset që vazhdon në Belgjik, ndryshe nga që është deklaruar. Unë i qëndroj gjithë shkaj që kam deklaruar në Parlament.
Unë i qëndroj gjithçka që kam deklaruar në parlament, por çfarë deklaronte Lulzim Basha në 24 qershor të vitit 2018, ku akuzonte pikërisht Taulant Ballën. Le të ndiqeni edhe këtë sinkron shumë shkurt dhe më pas, sepse ka lidhje me atë që Basha tha sot më njëherë pasi është pyetur nga prokurorët belg. Ndjekim në këtë moment edhe më njëherë me të ftuarit. Njëri prej atyre që zgërdhiet më shumë ka qenë në Gjermani para 3 ditësh. Bajni me të që u them. Dhe ka porositur një Toyota Yaris. Po ta kanë zbuluar Toyotën o zgërdhimtar bashkë me 1.5 milion euro të drogës brenda. Vazhdo qesh. Do shikosh se çfarë do të tundën para undës shumë shpejt. Kjo ishte deklarata që me sa duket ka futur dhe në siklet vetë Lulzim Bashën, i cili disa herë, pavarësisht se sot u shfaq i kënaqur, por disa herë më parë e kishte refuzuar marrjen në pyetje nga prokurorët belg. Po me sa duket insistimi i organit akuzës së Belgjikës ka bërë që kësaj radhe Basha të mos i shmanget dhe të japë deklaratat. Ai, siç e dëgjuat dhe më parë, thotë se i qëndron deklaratave që ka bërë në parlament, pra dhe aty ku ishte drejt për drejt sulmi ndaj Taulant Ballës. Gjithsesi, më njëherë nis me prezantimin e të ftuarve, siç thash kjo do jetë në pjesën e parë të misionit, më pas do të kalojmë tek zhvillimet politike. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Shkëlqim Ajdari. Mirëmbrëmje mirëserë zotë Ajdari. Mirëmbrëmje Denis. Gjithashtu i ftuar në studio është zoti Muslim Murizi, mirëmbrëmje mirëserdhe zoti Murizi. Mirëmbrëmje mirëserdhe. Merë në studio është Edvin Kulluri, mirëmbrëmje mirëserdhe zoti Kulluri. Mirëmbrëmje. Si dhe kolegu Arsen Rusa, mirëmbrëmje mirëserdhe Arsen. Do doja ta nisim me ti Arsen sepse ke qenë i pari sot që ke dhënë lajmin se prokurorët belg kishin ardhur pikërisht për Lulzim Bashën sot. Kan ardhur vetëm për Lulzim Bashën apo edhe për të tjerë? Në fakt po mesditës djeshme në ambientet e prokurorisë posaçme kundër krimit të korrupsionit kishin një eskort çuditshme për nga natyra. Po. Ishin dy ato mjete të blinduara, një fugoni që nga dje pra, prej dje mesditë. Një fugoni i trupave apo truprojeve speciale, po, repartit Briskut, cilët futen me një shpejtësinë në bodrumet e SPAK dhe natyrisht lindi kureshtja. Ajo që ka ndodhur masivisht është se me ato mjete blinduara zakonisht lëvizin dëshmitarët e drejtësisë apo ata që njihen masivisht si pendito, qoftë nga jashtë vendit apo brenda vendit dhe japin deklarimet, bëhen ballafaqime dhe këto. Ishte shumë hermetike për zbuluar se çfarë ishin. Po. Dhe arrita të zbuloj që ishin vetëm prokuror belg. Pata një ndjekje të lajmit. Po. Derisa pas 4 orësh përfundojnë në Rogner, aty ku qëndruan të paktën dhe janë e disa orë pasi nesër ata largohen nga Shqipëria. Dhe aty ishte shumë e vështirë të afrohesh. Sa prokuror belg kanë ardhur ose sa zyrtar belg, se ndoshta zyrtar belg në total janë 7 persona. 7 persona, grup i kompletuar hetimor, më shumë se kaq. Grup i kompletuar hetimor dhe në total ishin 12 shoqërues, të cilët ishin pjesë edhe policisë belge, po edhe gardës Republikës apo repartit ton special shoqërimit të trupave diplomatik. Aty ishte shumë e vështirë të afrohej. Sot rreth para ditës, e njëjta skort ishin prokurorin e Tiranës. Mundo të zbuloj më shumë dhe ishte prania e prokurorëve dhe oficerëve belg. Po. Po e vetmja çështje e cila e lidh SPAK-un dhe Tiranën është Toyota Yaris. Po. Por ndërkohë kjo çështje se do ta sqarojmë pak, sikur është pushuar nga drejtësia shqiptare. Basha tha jo, se nuk është pushuar, vazhdon paradja sekuestruar. Dalim ke ajo është deklaratë politike. Po. Ke procedura. Dhe flas me një prokurori, them, kemi të bëjmë me çështjen Toyota Yaris? Po. Kemi të bëjmë me çështjen më të rastishme që kemi me Belgjikën. Kjo ishte. Dhe kjo ishte përgjigja. Më pas belgët refuzuan një moment filmimin për arsye sigurie, pastaj edhe ata e pranuan që media ka drejtën e vet. Nuk patën asnjë problem, edhe pati një takim për shkak se që mbrëm këta kanë njoftuar departamentin juridik të Partisë Demokratike dhe profesorin ligjor. Të foto Arsen, çfarë janë? Ky është Julien Moinil, është prokurori 35 vjeçar. Ky ka ardhur për që ka marrë pyetjen Lulzim Basha. Jo, ky ka ardhur përpara këtij sot ka qëndruar 2 orë zoti Lulzim Basha. Ky është magistrati Julien Moinil, është vetëm 35 vjeç, por për një magistrat nuk ka rëndësi mosha, se mund të jetë edhe më i vogël, por e kam tek ai respekt që në një prokuror 35 vjeçar shqiptar, asnjë nga politikanët nuk do ta përfillte.
Po, po, për te i kësaj, mbedemi të kajot qëfar. Se kjo është shumë e rëndësishme. Dhe ky prokuror ka thënë, nëse Zoti Basha nuk i përgjigjet kërkesës për të dëshmuar, po? Ju lutem ma sillni forcërisht. A, ka qenë kërkesë? Dhe nëse Zoti Basha nuk vjen forcërisht, atëherë nuk kemi më punë me ju, do të veproj drejtësia belge për pengim zbardhjes së të vërtetës për një ngjarje kriminale. Kjo kërkesë i është bërë autoriteteve shqiptare. Jo, nuk ka qenë kërkesë, ka qenë kusht. Po pra, kushti i është bërë autoriteteve shqiptare. Autoriteteve shqiptare, po? Ne nuk largohemi nga Shqipëria pa marrë deklarimet e Zotit Basha. Kjo pas ka qenë shumë e fortë. Pra, sot Basha ka qenë në një farë mënyrë shamat, ka qenë i detyruar të shkonte aty apo jo? Jo sot. Dje është vendosur kjo në tavolinë. Po. Dhe sot ata kanë pritur. Po. Deri në mesditë, po? U dakordsuar për të shkuar pasdite. Edhe vetë Partia Demokratike nuk është se konfirmonte që Zoti Basha është drejt spakut. Ka qenë një prokuror shqiptar në fakt për shkak të marrëdhënieve me të tretët apo zyra e marrëdhënieve ndërkombëtare, ka qenë prokuror i net në Kuçi që ka qenë i pranishëm, por gjitha pyetjet janë bërë nga Julien Moinel dhe janë mbajtur shënim përgjigjet nga dy oficerët që ai ka pasur me vete. Po. Ndërkohë kemi ndonjë detaj që mund të ketë dalë deri tani nga ky takim? Të është pak e vështirë. Dhe për te Bashës, do ketë njëri tjetër që do pyetet, apo Basha ka qenë fokus të hetimit të tyre? Ajo që ka unë ka mundur të mësoj është që është pyetur vetëm Zoti Basha nga kjo trup. Jam bërë disa verifikime procedurale në disa llogari bankare, po ashtu edhe në disa prona. Këta ka një listë, sepse ju rezulton që pa çka konfiskimit apo sekuestrimit 3.4 milion eurove, ky grup kriminal e vazhdon akoma aktivitetin e tij. Mes Belgjikës dhe Shqipërisë. Dhe nuk kemi të bëjmë vetëm me trafikantë shqiptar, por kemi të bëjmë po ashtu edhe me trafikantë belg, të cilët nëpërmjet shqiptarëve kanë kryer investime të rëndësishme jo vetëm në Tiranë. Okej, okay. Para se t'i ja fjalë Zotit Hajdari që në një farë mënyrë mund na sqaroj edhe më tepër se si hetohet te kjo çështje kulluri, çfarë dim për aferën e Toyota Yaris deri tani? Se ne e kemi diskutuar, stër diskutuar, cili është sipas jush roli që ka Basha në këtë mes? Thjesht që ka dhënë lajmin që më pas rezultoi se ishte i vërtet apo mund të ketë një rol tjetër? Tani besoj unë dhe Muslimi nuk kemi njerëz më të përshtatshëm të studio për të folur këtë punë. Zoti Adari ka qenë prokuror dhe njeh më mirë mënyra si funksionon. Po. Le të themi hetimi një çështje, gjykimi i saj, ngritja e akuzës. Është e qartë që kemi me një ndër qindra raste të pastrimit parave në Shqipëri, për cilën Zoti Basha ka bërë një deklaratë në parlament. Kjo deklaratë tani ka dy arsye. E para punë, Zoti Basha ka informacion në mënyrë krejtësisht private. Po. Mund të ketë burimet e tij, nuk ka ndonjë gjë. Ose burimin e ka nga policia shtetit ose agjenci lizbatuese. Tani, ose i kanë thënë bëhet të deklarat, ata që kanë dashur le të themi ta hetojnë të çështje, ta bëjnë publike për arsyet e tyre, ose është dekonspiruar aksione. Po. Një nga të dyja. Nëse Basha do të shërbente ligjit, mund të informonte policinë e shtetit dhe aksioni shkojë deri në fund. Ajo që kuptojmë ne është që hetimi ka nisur në Belgjik. Po. Me para shqiptare është bashkëpunuese. Ne themi për të sa bëhet fjalë për shtetin shqiptar apo jo Arsen. Kemi. Po. Ditën që është bërë deklarata, policia e shtetit prej një javë e kishte hetime për Bashkët dhe ky ishte hetim me dorëzimi kontrolluar. Pra ishin një gjurmim. Kur është bë deklarata në parlament, pa procedurale pra me makinat ishte në territor italian. Pa. Po vinte në Shqipëri. Kur është bë deklarata në parlament, pra ka qenë nën hetim çështja. Pra ata kanë pas informacion për parat. Absolutisht po. Tani, unë nuk e kuptoj se ç'pun ka kryetari opozitë, nëse është shumë unë këtë dyshoja. Që ta thot publikisht një gjë që është në hetim, sepse ka dhe sekret hetimor, apo jo? Që implikon sekret hetimor në Belgjik dhe parë shqiptare. Mos haro se e thonë në aulën e parlamentit të heqë nga përgjësia penale. Kjo është tjetër gjë. Ne po themi Denis po pyet si e mendon ti? Jo, qartë. Shka që të arsyet, pse mund ta ketë bërë Zoti Basha? Po. Sepse nëse do ta donte ta bënte, të përfitonte politikisht normal si çdo kryetar opozite, do priste marrimin e hetimit. Do dilin përgjesit, do dilin dhe lidhet politike që mund të kenë, me ta ulan badhëm apo këdo tjetër, dhe do madhe që dilin politik për të demaskuar, le themi, përfshirën e një zyrtari kaq të lartë majorancës me trafik në kombëtar droga dhe pasim parash. Por kjo gjë e bërë në momentin e gabuar, në kohën e gabuar, të lësh je minimalisht të dyshim. A që të bëmë përshtypje që Zoti Basha ka të paktën 2 vjet që, në fakt, kjo njeri ka 17 vite që është
që kur ka hyrë politikë, që është subjekti i prokurorisë, gjykatave të larta, që për hetimin e rrugës Kombit, pastaj për 20 janarin, tani na del për dosjen e lobimit rus, sot del për Jarisin, më thënë, nga kryetar opozita është kthyer në një subjekt të rëndon prokurorisë, shqiptarët e tuaja dhe hetimeve tuaja shqiptare, për shkak të mendimin im këtu, të papërgjithshmërisë që ka si kryetar opozite, si politikan, ndaj opinionit publik dhe ndaj çështjeve të cilat interesojnë dhe opozitës dhe opinionit publik. E dyta, Zoti Basha ka një zakon shumë interesant, që nuk bën asnjë princip për aktet e veprimet që bën. Pra, ju di shumë mirë akuza. Jo, vetëm te kjo çështje, pastaj do ta diskutojmë për edhe për këtë çështje. Te kjo çështje, pra. Pra, për këtë çështje. Ai sipas jush ka tentuar të bllokojë në një farë mënyrë hetimin ose të dekonstruojë hetimin, unë di këtë, apo ka ta ndihmojë hetimin. Po si mund ta ndihmosh hetimin kur Arseni thotë se kjo çështje ka qenë gjykim dhe ata po bënin dorëzim kontrolluar. Me çfarë e kanë ndihmuar hetimin? Pra, i ka tash edhe një herë. Zoti Basha duhet thotë, nëse policia e shtetit i ka kërkuar ndihmë që të bëjë deklaratë, prokurorët shqiptar ose prokurorët belg. Nëse askush nuk i ka kërkuar ndihmë, ky është futur faull kot të çështje. Okej, okay, merrem te ky moment. Se nuk ka, nuk më bën logjik tjetër. Zoti, ky nuk është as prokuror, ky nuk është as punonjës i policisë së shtetit, kemi të qartë. Ky nuk është as spion në një agjenci, po themi, informacione. Në fakt, dyshim e ka shumë. Marr një situatë të marr lutem zoti Kullut. Marr një situatë pak të ngjashme. Po jo më dhënë. Foli dhe Berisha për ato mushkonjat avionët edhe ra një avion aty. Berisha kishte nga qytetar më valla. A, okay. Ai e ka nga qytetar. Edhe një herë. Po Basha mund ta ketë nga qytetar. Edhe një herë. Po. Atëherë të nxjerri kush qytetari, po ky po tha kush qytetari, do marrin qafë qytetarin, do marrin qafë dhe policinë që i ka dhënë informacionin. Pra ky këtu ka ngatruar qytetari. Jo, po ky, nëse ky ka dekonspiruar një aksion, ky i ka dhënë një përgjegjësi shumë të madhe punonjësve të policisë që kanë dhënë informacionin ose shërbimeve inteligjente. Le të dëgjoj pak tri minuta. Më bie era pa përgjegjësi sepse hetimi do shkon deri në fund duke folur, duke mos folur Basha, sepse çështja ka qenë tim thotë Arseni. Po. Apo jo, dhe parat ka qenë duke u ndjekur dhe në mënyrë operacionale nga policia e shtetit, policia italiane dhe ajo belge në çdo territor që parat e makina ka kaluar. Ky çfarë është ky? Ky shef komisariatit është. Agenti shish nuk është. I huaj më qesh. Ka shumë mundësi ti se ka 17 që bëhet gjë çuditëra ky gjeri, vë politikan s'është. Kështu që them që ky është luli, e kupton? Zoti Ajdar. Në këtë rast. Mbetin te kjo temë, çfarë mund të ketë ndodhur sipas jush? Kto janë pamë ndërkohë të pikërisht të prokurorëve belg, të cilët kanë qenë sot dhe dje shumë aktiv në Tiranë. Madje edhe vetëm brenda asaj furistratës, po? Ajo është një furistratë. Kjo është e blinduar. Po. Dhe pas është fugoni policisë. Këto janë trupat tona speciale të shoqërimit. Ke edhe një ato mjet tjetër, po ashtu ka qenë edhe ato mjet. Kjo më bën edhe për shtypje zoti Ajdar, si ishte mundur që me makinë blinduar kaq delikate është kjo çështje. Julian Mojnel ka qenë edhe herë tjetër në Shqipëri dhe nuk ka udhëtuar rrugëve të Tiranës me blind. Ka qenë edhe herë tjetër në Shqipëri, ka qenë 2000. Janë duke shkuar drejt fundit të hetimit. Është shumë delikate. Zoti Ajdar, fjala për ju tani. Edhe si edhe në formë edhe në përmbajtje. Edhe për qenë meqense ke pritë e ke përcjell shumë nga këto delegacione përfshi dhe belgët. Denis, në radhë të parë unë do t'i them Arsenit miku tim që Shqipëria ka pas dhe ka prokuror 32-33 vjeçar, që me gjithë kapin që politika i ka pas bërë organit hetimit, i kanë thirrur, i kanë pyetur, shihni u çështjet që kemi hetuar, edhe janë ndridhur, kanë gatruar dhe dyret i kanë rënë xhamit me kaptin, nuk është vetëm ky belgu me atë emrin që tha Arseni. Ta. Ka edhe ca burra të tjerë në Shqipëri. Edhe shifni data se Arseni e di, ka pas ngjarjet bush me Shqipërinë. Një minutë. Nuk i respekton njësoj. Një minutë. Politika jon. Ti apo përgjigje? Sigurisht. Do i respektoj tash Shqipër? Prokuror shqiptar, ke për dipati ku shën gestaku një nga një. E do i respektojnë. Se është dhe çështja autoriteti ja. Te kam pa. Arsen, ti ke pa tani që gestaku shkën në urtë të butë. Po edhe në atë kohë, kur kishim prokurorë që do i bëshin hetimet tamon, mirë kanë netë, kanë ardhë edhe në kohë, nuk na kanë detyruar me bëhur të shoqërimi. E kupton? Puna ka qenë që kishim mundësi me sabotu dosjet në të ardhmen. Rikthehemi ke kjo ngjarje a Denis. Çështja, po çfarë është kjo? Unë mendoj se do të rinë me makinë blinduar prokurorët të blej. Prokurorët do vinë me makinë blinduar se janë prokuror. Rëndësinë e çështjes më mirë se gjithë ne e dinë ato që jetojnë në Belgjikë. Po. Se kush është i përfshirë dhe provohet dhe se kush nuk është i përfshirë dhe ato punojnë për ta provuar e dinë vetëm ato. Të gjithë në tjere, jo vetëm tu, kudo që do të merrem me këtë ngjarje, asnjë nuk nxjerrin. Vetëm në çik me intuit ku shkojmë ku vim. Un duke ruajtur staturën e prokurorit, di të them që
nuk e di a kanë marrë zotin Basha me dëshira, a kanë marrë duke i quha berë, se negociata bëhet me politikanët. Edhe unë kom bërë negociata me politikanët kryesorë këtij vendi. Mos të aplikoj në 164 kodit procedurës, se aja policit vjetë bjerë me dhunë në kanarë. Nështë, unë këte nuk di, nuk më intereso. Mund të këtë qenë këtë variantë. Po, nuk e di. Mu më intereso që zoti Basha, lideri opozitës, është pyetur si dëshmitar. Po. Që të pyetur si dëshmitar, s'ka si gjëtë keqe. Tani, atë deklaratën që ka bërë në parlament, nështë emocionet, nuk e di. Nështë për të përdorë atë informacion që e kishte i erdhi, nga i erdhi, nuk e di, do të të përdorë atë politikisht. Një gjë është e sigurt, që operacioni nuk u prish nga deklarata e Bashës, pavarësisht se makina dhe të hollat nuk ishin mbritur në Shqipëri. Por për një gjë jam i sigurt, që përfundimi i hetimeve të kësaj çështje do seroj pozicionin e gjithë aktorëve që janë arrestuar, pjesë e krimit organizuar. Falçi, mund të sigurisht do të një samar. Si ka dieni apo dëshmitar, se ka dëshmitar. Jo, si ka dieni. O zotëri, dieni për rrethonat e hetimit. O të lutem. E ka pranuar vetë në çfarë çështje jeni pyetur? E thot di, si një person që ka dieni. Se kjo dallim i madh. Do të dëgjoni tani. Patjetër, po. Personi, po. Ju lutem. Ju lutem, më dëni se na bëhet me Lëron dhe Zanodin. Jo, dakord. Personi që ka dieni për rrethonat çe barazohet me pyetjen e dëshmitarit. Nuk ka më pyetje dëshmitar. Dakord. Të lutem. Është e njëjta gjë, po. Të lutem. Të lutem. A mund arse? Jo, dakord, ta sqaroj. Domethënë ai për publikun është pyet si dëshmitar. Po. Për ato që e duan, siç është ndryshuar formulimi i pyetjes dëshmitarit, është pyet person që ka dini për rrethana çështës. Inë në rregull. Në rregull. Tani deri këtu ne duhet të falenderojmë që një politikan i lartë, zyrtar i lartë shkon dhe jep shpjegime. Ka qenë pranishëm edhe prokuror shqiptar Enedi, çuni mirë. Ka qenë i pranishëm, kanë mbaruar pyetjet e tyre, kanë bërë disa veprime të tjera në Tiranë, që janë veprime procedurale. Normalisht masat e sigurisë i kanë përcaktuar vetë sepse ishin me ato masa. Edhe nuk kina shku për shkak të pyetjes dëshmitar me eskorta na kanë shoqëruar në Itali, në Belgjik. Edhe në Belgjik kina po bilës një letër porosi. Kështu që kjo çështje, përveç se problemit e të pergojimit politik, që zoti Bashë ka po zotit Balla, gjërat e tjera janë për mendimin tim mirë dhe ne do kemi rezultate sepse në fund fare kur të dënohen ato njerëzit, edhe deklarimet e zotit Bashë do i kina gjithë përpara ne çka deklaruar. Po, patjetër. A kupton, nga ka marrë këtë informacion pse edhe ai dash për ta dig, au treguin institut që e tha, a është pjesë në kompetencioni më shumë. Ai me prokurorët, ai ka bashkëpunuar, ka dhënë shpjegime, dy herë që shpjegime. Se prokurorëve nuk i nga provoja ju. Prokurorëve nuk i rëshqet dot të Denis po të futën në thes. Ja, dakord, po. Se edhe po i rëshqit ai ka provë tjetër, thotë mos të mund të të kemi provë. Po ta kishin në bashkë në deklaratë, e tha nga pakujdesia, e tha se i shpëtoi, ai e tha se kishte qëllim, si çfarë mendoni? Është çështje e bukur, Denis. Më duket interesante. Kjo është nuk do të bëj fall. Okay. Po më duket shumë interesante. Jo, se kam një dëshmitar. Më duket interesante. Që ka qenë në datën 24 qershor, më duket interesante të deklarosh. Po. Domethënë atë gjë dhe të dali parafërsisht si thua ti, ku akoma mjeti dhe parat që vinin në Shqipëri. Domethënë nuk ishin kapur, vetëm shikrim skizën sak dhe përdorimin politik atë emrin. 5 dolën 3 kushe, si e dhën kriminale për ato që bëminin parë, pra pa. Duke veçuar për gurimin politik që i bëri zotit Balla, të tjerët kanë dalë montama. Zoti Muizi, ju keni qenë parlament atë ditë besoj. Po. Si që u habitet, u surprizuat se ishit në një grup atë, nuk ishit kështu të përçar. Po, vazhdoj edhe unë të hamendsoj në rrjedhën logjike të asaj pse qysh tek. Atë që tha zoti Kulluri. E para përderisa ka qenë një dorëzim i kontrolluar, do të thotë që këti nuk ja kanë thënë shërbimet apo prokurorët belg, sepse ata kanë pas parat çip. Nuk donin ata të dekonspirohej ky, se ata i nitnin makinat. Po. E dyta me sa di, përballën ky ka pasi përballje në gjykat për këtë akuzë, duket se është dënuar nga gjykata apo jo? 500.000 lekë. Shpifje ka. Për shpifje. Pra gjykata shqiptare ka provuar që ky ka shpif përballën. Është i vendim që me sa di është i formës prerë. Do ta ketë refuzuar zoti Basha shkurin në gjykat për dhënë shpifje. Shpifje ka, gjykata nuk do. Jo, themun, po gjykata, jo. Që ka pasi padi nga balla dhe që është gjyq i fituar nga balla. A dënu 500.000 lekë, 500.000 euro? Është dënuar për shkifje. A 500 milion se ku pyesim për lekë? 500 lekë vjetra. Po çfarë lekë? Ja dënoi që ishte vetë. Takuzën. Problemi është që ai edhe ti dënuar me 2 orë lyrje me gëlqere buzën e lanës, i ka dhënë të drejtat i tetit. Pra tregon që Balla nuk i ka ngarkuar këto para sipas vendimit gjykatës. Nga hetimi belgëve çohen çdo dalin. Pra gjykata shqiptare me ajë informacion se ka pas, me ato letra që ka pas, ka thënë që Balla nuk është ai që ka ngarkuar parat. Se këy tha nga Gjermania në kuvend, po ta ndjoshti. Po, nga Gjermania. To ka ndarë nga Belgjika. Që pse i tha këy, kush ja tha, pra,
shërbimet, sidomos belgët, nuk e kanë thënë sepse ato ishin dorëzimi kontrolluar dhe nuk kishin interes. Sa ato i kishin kap në cilën do benzinat që kjo makina është mush, kishin ardhur dhe i kishin kap atje. Pra ata kanë dashur të dinë kush është destinacioni i fundit dhe kush është zinxhiri i trafikantëve të drogës. Po mfal, ata që do merrin parat në këtë rast mund të jetë një opsion. Nuk kanë shku më i aparat. Jo, patjetër, po patjetër. Ktu mund të ketë dyshim që zoti Basha i ka shërbyer aty që do merrin parat. Pra, ata duke qenë një parat kanë qenë me chip. Ata i kanë njerë, kjesh i binde që ky trajn ka pas makinë të shërbimit apo të policisë non-stop që kur është nisë. Pa, pa tjetë, pa tjetë. Edhe të donin të se tha Arseni me drejt, pa bala e deklaroj tejtën dhe këto zbritën shtunën, nuk kanë guxuar do të anrojnë këtë makinë, tjeni të binde që s'kanë pas asë lojë apsire, shërbimet kanë qenë mrapa. Edhe po të atentonin këtë makinë të asbrisin një autogriu, në cilin do stacion, do t'i kapnin atje filet. Pra kanë qenë shërbimet mrapa, do bëhet përderi sa kanë qenë dorëzimi kontrolluar. Ata kanë dashur. E morë seriozisht dhe gratë e Bashës në atë periull, apo thatë është luftë politike? Jo, nuk e luftë politike, për faktin që aja që thatë Çimi, Basha ka bashkëpunuar edhe me prokurorët, me Dik Martinin, Karle de Ponden, për disa informacione, pra e ka bërë këtë rol, që ka tregu për ato që di, për Kosovarë dhe për këta më herë, mendova që është në këtë pjesë që duhet di në gjahë, po se nga kush, besoj që do të nxjerrin vetë prokurorët belgë. Pra vetëm belgëve nuk u interesonte dekonspirimi këtij operacioni. Pse? Ata duhet të bëjnë lidhje, ndaj kanë ardhur sot me makinë blinduar, sepse grupi që janë kap kaq para, por që mund të kenë kaluar edhe 3-4 Toyota të tjera pa u kap, dhe që investon në ndërtim, në turizëm, ku diu, në po bëhet që shikoni ju. Po vazhdojmë me këtë drejtë për 2 vjet nuk ka kom pylli më parku i Tiranës. Do dalim aton ku jam unë ke fshati sos. Ti ndërtu. Edhe këto janë para që këtë beton edhe gjëm shkon 1000 euro kosta. Po, të janë para pagash me 800.000 lekë, as para bizneset e mëdha, po të shikosh ti, nuk ndajnë dividend. Nuk ndajnë dividend. Rriti herë 4-5 vjet, paguajnë në një nga këta, edhe bëjnë amnistim parlament edhe bëjnë me 2%. Pra e mbarti, nuk është se kanë fitim me kalepante. Ta që morën PPP-t, na 260 milion euro, rrug, e disa kanë fitimin këpë. 500.000 vetër euro kishte në bank, subjekti qikurie që të bënte 206 milion euro. Të deklaruara vetëm? Jo, po ato, unë atë jo fligjesh. Ok, dakord. Pra, një subjekt që deklaron në vit një fitim 500.000 euro, nuk ka lehtësit në bankë në botë të mështesë të një projekt 206 milion euro, se ti s'ke mundësi. Ose do ka dhe 500 vjet që ti shlysh bankë. Pra, parat e këtyre. Pra, belgëve u ka dijek fort, për deri se ka nërë dy herë në Tiranë. Sepse ata do një kush do ishte pritësi i parave, për të bërë lidhje se ku shkojnë të para, po ti merja unë, apo Taulanti, apo Kunati Lullit, do në një mrapa në ku do i qenë. Dhe kuj ka qenë gjithë qëllimi ati, ku do i fusi. Erdi mori Hasanin, është asë në kapin hiq. Kuj me ke punon, me filan politikan, apo me filan biznes. Ato atë kanë dashtë etoj. Traileri kanë ndetë 4 orë në portin e Durrësit. Duk është problemi se atyre... Jo, Uris, kanë 4 orë në portin e Durrësit, për të prit kush do bënd dhe për që duesh do ganimi. Asë një nuk shkoj. Nuk shkoj një rriti mërë të para. Pra, që do ganimi në mjetëve. Po, po. Po, pa të janë lajmëru. Jo, jo, po si shë lajmëru, se në datë 28 kanë artë makinat, 24 është bëtë deklarata. Po, janë lajmëru pra. Mund t'i bëjnë pyetje. Po, janë lajmëru publikisht ata, se ata e dizin ku që kishin lejmëru. Pra, që këmë interesantë në bëjnë. A i sot është pyetë në cilësin e dëshmitarit, apo personaj që ka djenjë, a i tha jam shumë i knaqë. Po, jam shumë i knaqë. Në fakt, më bëri përshtype dhe mua, po, gjithësësi, përse është knaqur? Pse është knaqur? Ka dhënë mund t'i ketë dhënë të dhënë shumë të rëndësishme. O Denis, një fjali. Ata kanë dashur të jamë qetë, ata jamë knaqur. Një fjali, të lutem. Po mund t'i ketë dhënë rrethana shumë të rëndësishme hetimit belgëve më, dëshmitar dhe politikanit, domethënë dhe qytetari i dershëm gëzohet kur jep të dhënë për të zbardhur. Kish rasti. Pse s'e ka rasti? Ka refuzuar disa herë. Kryetari i opozitës më sot drejt. Si që ka? Zoti Ajda e ka refuzuar me 10 herë marrën pyetje. Kë pyetje? Sepse kjo është që nga viti 2018. Kë refuzime? Këtë ku e diti kush e konfirmon? Po është. Jo, e kanë thënë Belgjikë. Kush e konfirmon? Po e kanë thënë. Kush e konfirmon? Ma konfirmon këtë. Kush e konfirmon? Po që si pa qendrim. Jo, sa më shumë parë ka refuzuar. Jo, jo, e kanë thënë, Belgjikë. Kush e konfirmon? Jo, zbota e minat. Kush e konfirmon? 3 herë. Kush e konfirmon? Po dëgjoj. Kush e konfirmon? Kush e konfirmon? Po çfarë? Ka njerëz tjetër që vetë ti komo ku? Ku janë kërkesat? Ti janë botuar në media. Tani bëhet. Jo, s'ka kërkesa. Tani po janë botuar në media. S'ka kërkesa. Janë lënë data dhe s'është ai qit. Jo, janë lënë data mirë. Data mund të lehen. Edhe ne kemi lënë data, po kemi pyetur zyrtarin e lartë në kohë që ai ka qenë i lirë. Data mund të lehen. Ne do bëjmë debat normal, e bëjmë. Nëse bëjmë rreshtohemi llogore këtu
Një me bashkë, kundër bashkë, unë debat nuk e bëj dot. Ka njerëz me llogore. Unë debat a priori tu pro apo kundër nuk bëj dot. Që të jemi serioz debat. Mos ka kundër çfarë. Ai është gazetar dhe ka burimet e veta, ta dha prishje. Po mi burime, po jo qendrime zyrtare. Kështu nuk mund t'i bëjmë njerëz. Edhe një herë. Ai po të thotë, ai është gazetar dhe ka burime. Okej. Unë kam vetëm një pyetje për Arsen ose një kërkesë si panelist. Më shkruan dikush, njëri shumë i rëndësishëm publik dhe më thotë, ka mundësi, thotë, nuk po them që është e vërtetë, që prokurori Bel ta ketë ndërprer marrjen e pyetje të personit Ulzim Basha, sepse e ka mundet ta ketë konsideruar fyerje për prokurorin belgë në mënyrën si është përgjigjur. Arsen, tani, këtë se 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 këtë nuk është ndërprerje. Jo, jo, mbas 2 orësh. Pra është një seancë normale. Mbas 2 orësh është tjetër gjë. Jo, mund të ketë shkuar puna deri aty sa se ky ka dhe probleme. Tani nuk ka prokurori Bel 4 orë, 6 orë pyetje me Bashën. Nuk e di, të se di asgjë. Po ska se unë nga që e njoh atë njeriu. Ekstremin e ekstremve, ata janë të interesuar jo më shumë se sa 10 burrë. Po mund ta hash, s'ka problem. Po jam apo është 10 po 10 ka shkruajtur 30000. Të lutem, po tani, të lutem. Ne ta mbaroj Arsenin. Po të lutem tani. Ka shkruar çu biseda. Po më thonë është një opsion, pse mos. Zoti Basha ka dhënë përgjigje. Zoti Basha ka Ule një vetë për mashtroso, por se më fëmë. Po një një fëmë? Po mi më të fëmë, unë të fëmë, se si përmërë. Po dhe di vetë, e nuk politike. Po që të dojë, e dojë një insinuat, po ta jesh përgjigje në Arsen që dojë, se ka shumë normal. Jari që ka mu, po që shumë. Dior, nuk bëgjë. A i ka fitu 4 falë zjedhe, po që. Dior, zodi basha. Po zjedhe, është tjetë tema. Jo, po jo, po flasë për integritet e person, që më zjedhe qimi. Se kush a i e dinë kush e shumë. Para prokurorit ka përgjegjësi penale. Ku ka? Për deklarim trem, për shkeljen në betim, dhe për pengim të zbardjes vërtetës. Mund të shkelën betim pra. Tani, shkelën betim nuk ka, sepse kompetenca belge nuk ka fuqi këtu. Jo, jo, mund të këtë bërë para spaku, pra, po spaku, po spaku, po çka se pyet Shqipëri, pyet me ligjet e Belgjikës. Ai duhet kthehet Belgjik ta bëj këtë që thoni ju. Nuk e bën dot. Po nuk e bën dot këtu. Muhabet. Në cilësinë e personit që ka dieni për rrethanat e hetimit. Ke përgjigje për këtë? Po, jo. Mirë, kanë detyrim ai Arsen si shteta shqiptar holandez çfarë ky? Që të ti përgjigjet prokurori Bel? Patjetër. Sot ai është përgjigjës si shteta shqiptar, jo si. Po kanë detyrim apo jo? Ku? Me ligj. Absolutisht po. Atëherë edhe betimi duhet të jetë në funksion. Po do nis bëj një sanim bluta. Sqaroj që ta mbyll. Bëhet para se të vinë du. Po. Bëhet para se të kanë bërë një letër porosi që është pranuar nga Ministrin e Drejtësisë. A, një sekundë, të lutëm, kemi një dalje të papritur të Ramës nga PD-ja, PS-ja? Nuk është se ne po ju themi njerëzve, na jepni ju opinione për vendime që shkojmë për te nesh, që ne ti përdorim ato për luftë politike. Jo, ne po i themi njerëzve, për gjitha këto çështje kemi dilema. Në të dyja rrugët që mund të ndjekim, ka argumenta për të ndjekur. Fjala vjen duhet apo s'duhet ta legalizojmë kanabisin mjekësor. Ka argumenta pro dhe kundër për dy rrugët. Deri tani kemi ndjekur rrugën e jos. Por mos vallësh dita që ndjekim rrugën e pos. Ta dëgjojmë çfarë do thonë shqiptarët. Pa dallim partish, pa dallim simpatish, anonim. Zarfat janë anonim, nuk kërkohet asgjë tjetër përveç se opinioni, për të bashkuar. Se nga përçarja e vazhdueshme nuk kemi nxjerr dot maksimumin ton si komunitet, si bashkësi, si shqiptar. Dhe nga përçarja e vazhdueshme faktikisht kosta kryesore ka rënë mbi çështjet që kanë më shumë rëndësi, që kanë marrë më pak kohë, ndërkohë që pjesa më e madhe e kohës e ka zënë politika e përçarjes. Zoti Rama, sot kemi folur dhe për këtë, kemi folur për numrat. Ne ju e dini që kemi një mekanizëm të kolauduar që ma jep numrat në teritor. Dhe kemi folur për pozicionin tonë të gjallë bashkit. Pozicioni është relativisht i mirë, patronazhistët janë pjesë e organizimit të Partisë Socialiste. Ka nisur puna e patronazhistëve. Po nuk diskutohet si mos nisi puna. Patronazhistët janë si ju, janë njerëz në terren që bëjnë punën e tyre në terren. Patjetër nuk diskutohet. Besoj që do kemi rezultat pozitiv. Besoj që do kemi rezultat shumë pozitiv, madje jo pozitiv.
Zoti Rama, sot kuvendi me 118 vota, zjati mandatin e organeve të vetingut. Keni një koment, votat e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike janë bashkuar në funksion të këtyre dy organeve të vetingut. Çdo gjë që bashkon është diçka pozitive, arsyet si që shtek nuk kanë rëndësi për para faktit që sot ne kemi zgjatjen e mandatit për një proces që ka qenë një proces i dhimbshëm, një proces i vështirë, një proces me pjesët e veta shumë pozitive, edhe me elementeve problematik, nuk ka qenë një proces perfekt, por është një proces pastrimi një llumit madh të grumbulluar në sistemin e drejtësisë në një vend që s'ka pas drejtësi kurrë. Dhe atyre që thonë që ua, si, qysh, tek, pse, jo, drejtësia, këtu drejtësia, aty ju them që në Shqipëri s'ka pas drejtësi kurrë. Në Shqipëri s'ka pas kurrë një sistem drejtësie, siç ka pasur në vendet që ne i shikojmë me zili, kur ne nuk ishim bërë akoma shtet. Dhe për të ndërtuar një sistem drejtësie të drejtë, nuk mjafton të duash të ndërtosh, nuk mjafton të kalosh reformën në letër, por duhet edhe një durim i madh për ta zbatuar, kështu që ajo që kemi bërë ne për drejtësinë në këto pak vite është e paprecedent, është e paprecedent jo në historinë e vendit tonë, por është e paprecedent në tërësi, sepse kemi ecur me një shpejtësi të skëtërshme që ka pasur dhe kjo kostot e veta. Kështu që është lajmi mirë që zgjatë mandati, që ai institucion i konsoliduar tani më i vetingut të vazhdoj, të qoj deri në fund punën dhe të vazhdoj të pastroj lumin deri në fund, se ka akoma shumë lum në gjukata dhe një shkallëve të para dhe shkallëve të dyta, ku ka një pjesë madhe që ende se kanë kaluar vetingun, dhe ku ka një pjesë që duke ditë se dhe kalujen vetingun, vazhdojnë i bien drejtësisë me çekiç në kokë çdo ditë. Do të bashkoni votat me Partinë Demokratike për të marrë votat për zgjatjen e afateve të vetë. Çfarë i dhatë në këmbim Partisë Demokratike që morët votat për zgjatjen e afateve të vetë? Përveç dy komisione. Se kuptoj pyetjen. Negociatat kanë qenë mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për vetimun, apo kanë qenë vetëm ndërkombëtare ata të cilët kanë negociuar? Kurdo? Nuk kam asnjë dieni për një negociat në anglisht, ne nuk negociojmë në anglisht. Urdhëro? Si i bindet ai shlet? Nuk bindem asnjëri, ne vetëm sot për votuar edhe të tjerë votuan. Kaq. Votoni ndryshimet kushtetuese të kërkuara nga Partia Demokratike për reformat që ka iniciuar Territoriale. Të cilës Parti Demokratike, se kjo është problemi. Asaj që dha votat për zgjatjen e afateve të tij. Ka dy parti demokratike, kështu që duhet të shohim si do ta zgjidhin në syre. Ne negocioni ju zoti kryeminist. Ne nuk negocionim me asnjërin nga dy. Kjo pra ishte edhe deklarata e kryeministit Rama nga selia e Partisë Socialiste, ku në një farë mënyre ka shpjeguar edhe atë që ka ndodhur në kuvend, ku është interpretuar se dhënia e votave për zgjatjen e afatit të vetingut në një farë mënyrë është shkëmbyer me votën për reformën territoriale dhe zgjedhore sipas. Jo, dakord po. U pyet nëse është kështu apo jo dhe Rama tha, i kemi dhënë ara me mjal, pra një lloj batute që ai nuk ka rënë asnjëherë ta përmend në raport me bashkë. Ma e thellë sa, ai tha që ne shkum të votojmë. Po. Tjerë të rënë që lëngaraq mas nesh. Traç. Këtë thaj. Po. Sepse pa edhe nas pa fjalë lënë ai nuk e kupton ai lënë po pa ta pa mënyrë se ta është ajo ne dhati erdhën aty ta ne shkum të votojmë ta do të jetë mas nesh ai si zarbo atë thaj harra mjal më sai trana me kos pikërisht pa se çfarë do të bëj pra është tjetër do të kalojmë te menjëherë pas publicitet po për ta mbyllur çështën e kishte diçka për sqaruar për Toyota Yaris zoti Ajdari dhe ta mbyllim të çështjen e parë shkim sqaruam. Jo, me që e nisët para se të dilte fjala e Ramës. E nisëm dhe, do me thënë, do të betisim këshu për sonte, me ndojonë. Po. Që kryetari i opozitës e Shqipëri është pyt për qështjen në fjalë, qështjet i bëjnë prokurorët belgë, sigurisht edhe prokuroria shqiptare e tonë, pa diskutim, dhe si pasoj e këti koordinimi, do me të prokurisë tonë dhe prokurisë belgë, e ri për sërisë që do kemi hetime, duke shpresuar shumë që kush ishin ato mërë që i pritshin të lekët, që nëse tjera të gjithat vërdetume. Të gjithat tjera të vërdetume. Po i din ato dhe ato i din. Ne, jo e prokurorët i din, ma. Po i din, ma. Prokurorët du gjithë provat ligjore, se prokurorët i din, ato po luftojnë për gjithë provat ligjore. Dhe në fund fare,
të gjithë ato njerëz që kanë, domethënë, pritshmëritë e tyre për deklaratat e Zotit Basha do jenë publike, se do shkojnë gjyqe të njerëz, do dënohen ato, paktën ato që janë kap. Vetëm diçka për ta mbyllur Arsen, ka hetim nga Palajon, se duket sikur për këtë grup të tmerrshëm kriminal vetëm. Ka hetim nga Palajon. Tani. Ka hetim se s'kemi parë. Ka prokurori Tiranës. Pala shqiptare ka mbyllë këtë proces. Spaku e ka mbyllë me konfiskime 3.4 milion eurove, çështja e ka kaluar prokurorisë Tiranës për 4 persona me pushu akuza, edhe apeli e kalon fuqi. Ka vetëm një dënim me 1 vit e 6 muaj burg për mos deklarim të hollash në kufi. Apeli e kalon fuqi? Pushimin për pjesën e parë. Jo për këtë dënimin. Jo për këtë dënim. Pra çështja është e hapur akoma, jo, s'ka marrë formë prerë. Jo, s'ka marrë dënimin formë prerë, por hetimi është mbyllur. Po tani ç'a ndodh? Nëse belgët me hetimin e tyre, do të sjellin urdhër arrestet këtyre këtu. Nëse ka këtu që i provojnë të pandehur shqiptar, i provojnë ato akuzat. Ata janë detyruar ta rihapin çështjen. Po kë kanë dënuar se te shoferi i tralit? Shoferi trailerit u dënua, po jo për parat, u dënua sepse në banesë u bë kontroll dhe u gjet një armë pa leje. Oh. Ishte një ndihmë që kontrollu shoferi trailerit për leget. Ishte në kushte flagrancës. Ka qenë kushte flagrancës, kanë dhënë armë pa leje. Arrestuar kushte flagrancës, kryen kontrolle, është dënuar mos gaboj Elvis Servis Vladi. Atëherë i bjen, falërsë. Një person, se kanë qenë dy kushte. I bjen që për këtë çështje, çfarë është dënuar? Për këtë çështje nuk është dënuar asnjë. Është me qira. Në kryë qytet. A është dënu për armën që gjithë vishmija? Për qëfar është dënu? Për mos deklarim parash në kufi. Po kur? Në qitin kufi? Ja në këto kufirin e Durrësit, teritorin shqiptar. Në shqiptar? Po. Edhe për ambajtë për e? Jo, për ambajtë është dënu shoferi. Shoferi për... Kë ka shku, kë që si jam marrë me atë, edhe s'ka me interes. Kë kishte makinat. Pranari? Po. Edhe ka pranuar që lekët janë të mia. Jo, s'e ka pranuar. Po atë vetëm po ta pranoj që lekët janë të mia dhe që kanë deklaruar mund të dënohesh për mos deklarim po parat. Me këtë akuzë ka dënuar prokuroria. Dhe tani çka na ndodhi ne me këtë lekë? Po ai thotë ti jo se mund të ishim ushtrat të lekët. Lekët janë të sekuestruar në llogaritë të shtetit shqiptar. Jo, i kanë kaluar buxhetit të shtetit parat. Okej. Okay. Është bërë ndërtim. Çka na ndodhi ne me këtë lekët? Po. Para një vit e gjys vjen një gjerman atë 2 vjet. Lekët janë të mia. Ç'është ky gjerman? Unë lekët i kam mundë, i kam marrë në bankë. Gallatë madhe. Legët i ka mundha, do bëja investim tu tha, po për çmang ato komisionet e bankave tha, i thonë. I ka bërë me tha, i thonë me makinë. Na po, pali tha kam shkel ligjin. Po për këtë ka hetuar prokuroria. Po po, hetoi prokuroria, po erdhi kërkoi legët. E këta venta ti ngreshin akuzë për mashtrim. Nuk e pranuan atë deklarimin, nuk e dhan legët, i thanë ik, e ikoi prapë Gjermani. Denis, kujtum ta që duhet ke për të thënë diçka zoti, kujtum ta që duhet kapshin Gjermanin. Denis, kur kujtun që duhet kapshin Gjermanin, Gjermani iku. Normale se Gjermani fundit. Gjermani ka ikse, Gjermani shkom shpejt. Tani problemi është që për me zhdukën punët, po, domthonë prokuroria shqiptare me këtë dosje i ka mbyll për momentin punët. Të shpresoj që prokuroria belge e cila po e ndjek të çështje nga fillimi në gjatësi e ka hapur, sa ka mbyllur ajo. Do ka dha tjetër. Të bëj të mundsoj rihapjen nga pokolli i dhënë. Ka dha hapet vetëm në automatika, nëse ato gjejnë çikar shqiptar që nuk kanë marrë detenit pandehur se direkt ose indirekt janë të lidhur me këto para, ajo indirekt, domethënë hapin të çështën duose në kuadrin e bashkëpunimit. Po. Bin letra këtu, na hetojnë ato më burr. Bin letra këtu dhe detyrum ti më zbatu. Mirë. Domethënë masën e sigurimit ose detyrimin. Kjo ishte pjesa e parë, do të kalojmë më njëherë tek pjesa e dytë pas hapësirës publicitare. Flasim pak për vettingun, për reformat kushtetuese për cilat ka folur sot sërish Basha, siç thash ka qenë protagonisti i ditës. Në fund Rama është kujtuar që edhe nëpërmjet batutave ti tregoi Bashës që në një farë mënyre zbatoi vetëm atë kërkesë që erdhi nga SBA dhe BE dhe jo se bëri diçka në funksion të reformës në drejtësi pas hapësirës publicitare. Rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit, flasim pak për atë çfarë ka ndodhur në parlament ku vettingu zgjatja e vettingut ka kaluar me 118 vota, deputetët e Berishës nuk kanë votuar ndërsa deputetët e LSI-s kanë abstenuar përveç njërit. Pikërisht deputeti Çela në Shkodër që ka votuar pro zgjatjes së afatit vettingut. Ndjekim kronikën edhe më një herë në studio. Miratohet në tërësi. Pavarësisht ndësive për frytet e reformës në drejtësi, kuventi miratoi me 118 vota pro ndryshimin e kushtetutës, duke zgjatur deri në vitin 2024 afatin e vettingut nëpërmjet komisionit të posaçëm të kualifikimit dhe monitorimit ndërkombëtar, që përfundonte në qershor të këtij viti.
Socialistët u ndihmuan nga votat e deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët kushtëzuan kartonin jeshil me ngritjen e komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore dhe administrative, që paralel u votua me 120 vota pro. Edhe alatët e vegjël respektuan vendimin e partisë që udhëheq opozitën, duke bashkuar votat pro, ndërsa tre deputetë të LSI-s vendosën të abstenonin. Prej saj rodhi gjithsesi një votë nga deputeti i Shkodrës Agron Çela. Grupi Berishës bojkotoi votimin. Seanca maraton u karakterizua nga bilance dhe kritika për reformën në drejtësi. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja deklaroi se zgjatja e vetingut u pa e nevojshme për shkak se gati 1/3 e subjekteve ende nuk e kanë kaluar filtrin e drejtësisë. Kanë kaluar në filtrin e vetingut 499 subjekte, gjyqtar dhe prokuror, ku 60% kanë dalë jashtë sistemit. Mbeten akoma për të kaluar në këto proces 300 subjekte. Donse skeptik për besueshmërinë e trupës gjykuese, Lulzim Pasha tha se demokratët bashkuan votat për t'i dhënë një tjetër shans vetingut të prokurorëve e gjyqtarëve nën monitorimin ndërkombëtar. Të paktën në rastin e vetingut sipas komisioneve, ndonse dhe aty ndodhen pinjoll qeveritar, ka një monitorim ndërkombëtar. Seli Berisha e pasi pakt PD-PS, ndërsa sulmoi ashpër reformën në drejtësi. Është bashkëqeverisja e pengut me pengmarsin, që u përdor për spastrime krahinore, klasore dhe fetare të sistemit të drejtësisë. Edhe kryetaria e LSI-s ngriti dyshime për një marrëveshje të përsëritur, si ajo e majit të 2017-s, Rama Basha. Më lë të dyshoj që ky votim, pra, për shtyrjen e afateve të këtij komisioni, do t'i shërbej drejtësisë apo do t'i shërbej 17 maj. Kritika pati edhe nga radhët e vetë socialistëve, ish ministri dhe kryehartuesi i reformës në drejtësi, Fatmir Xhafaj, foli për mungesë besueshmërie. Nuk kemi se të mos pranojmë se disa ndërta nuk e kanë merituar të përgjegjësi dhe me mungesën e integritetit dhe ndershmërisë publike kanë cënuar vlerat e këtij procesi. Seanca u ndoqi edhe nga përfaqësuesit e selive diplomatike në Tiranë, që bën thirrje vazhdimisht edhe për këtë hap në kuadër të reformës në drejtësi, të cilës ata i dhanë bekimin gati 6 vite më parë. Zotë Ajdari, ta nisim me ju, meqense e keni mbështetur vetingun e ishte thjesht formale kjo apo kishte edhe një prapaskenë? E kam mbështet vetingun Denis edhe gjithë reformën, por për këtë që kanë sot deputetët e kanë votuar, unë kam pas mendim tjetër, e kam thënë dhe këtu këtë të kjuve dhe të këtjere, që mirë do ishte që vazhdimin e 300 gjyqtarëve dhe prokurorëve të vazhdojnë dhe këllë gjëje dhe këllë pëje, me gjitha te, ndërkomtarët, Komision Europian dhe Ambasadori e Shtetet Bashkuarët Amerikës, bashkë me majorancën, por si shduke së do opozita, i kanë shku variantit që të rrujt njëti standartë, dhe me thonë, me që standartu gjukun 500 pare, standart, integritet dhe monitorim ndërkombëtar. Kështu që nuk ngelet gjë për të bëhë komend më. Unë kam qenë që nga këmë, dhe me nga qeshore e mbraba, këllë gjëja dhe këllë pëja të merte atributët dhe vazhdimit të vetimut. I vetëmi argument që ndryshon, ose të pakën edhe Basha e tha, që të mos jalinim në dorë këllë pës dhe këllë gjës së Ramës, tha i, këtu pakën kemi garanci o në mën. Kjo është e vetëmja. Nise, ta shi të elëm... Sa që ndronë kjo? Në falë sekundë. Tani, dhe tani, dhe me thonë, të gjithë bim dakord, edhe majorancë e bim dakord, por edhe juristët bim dakord, që hapat e vetingut, dhe me thonë, nuk kanë qenë ato që duhen e pare. E dyta, nga pikpamja cilësore, dhe me thonë, nuk ka qenë se ka shku gjithçka vaj. Neve në kanë kaluar rjetën ato që s'duhet të kalonin, dhe kanë gjenë më rjetë ato që ishin ato që duhet kalonin. Kjo është tashmë publike. Kështu që të paragjykosh një institucion që ti nuk e vure kur në punë, do më thonë këllë gjënë dhe këllë pënë, me 11 antarë, ku shumica është brënda sistemit, 6, 5 nga jashtë sistemit, unë mendoj që po të kishin qenë, për mendimin tim, Andris, po të kishin qenë opozita dhe majoranca shqiptare me i mëndje, dhe me integritet, edhe për të vënë punë organet e brëndshmet që ne ndërtuam, duhet të kishin rezistuar për pare ndërkomtarve, jo në kuptimin e refuzimit, por në kuptimin e argumentimit, që, dhe me thënë, ne të rikëthemi të organet tona, se ne nuk dërim gjithkohon, dhe me thënë,
me organet të importuara, sepse ne i kina të ndërtuara tashmë. Pengesë ligjore nuk kishim, sepse kushtetuta e parashikonte, por siç duket ndërkombëtarët, siç duket ndërkombëtarët, presioni ka qenë i madh. Fakt, jo, presioni i tyre është i madh se siç duket ato nuk besojnë palët. Jo, po e kanë bast ata. E kupton, e kanë bast dhe nuk janë sigurt që palët në Shqipëri janë sinqerta. Dhe thot paktën të kina i dorëve të un kadaif, që janë ato të monitorimit dhe të shkojmë deri në fund. Kaq është kjo histori. Kjo histori, okay. Ndërkohë gjithë më vendos pak edhe reagimin e SBA-s më njëherë pas votimit. Zoti Zoti Murizi, ju keni qenë kundër, në fakt, sepse argumentoni se kushtetuta e ka zgjidhur. Nuk jam unë kundër, o, Denis. Po. Kjo është një paçavure, kur i ngjoj që thonë kemi ndryshu kushtetutën, ta të paftyrë, ta kokolçukët, nuk kam më turp, edhe me një shqiptarë gjithë surrat paçavure si vetja. Kjo kushtetut maron në 1983. Kjo që është bënë 2016. Kjo është në një fundit. Ja. Kjo këtu është aneksë. Aneks do të thot leje për kiosk në Bregdet. Ta ka zgjat leje në kioskës, Spile, Shëngjen apo Ksamil, ta të paftyrë. Ta që janë qënë fytë me zolume dhe dridhe si kënë të shurur, kur vete i menë telefon një punoj si punit, një ambasade. Priviz! Ja, me, nuk ishte një, ishte... ishte një ma jiri, petit ku shkrivaj të sotë tjenë. Ishte e SBA se... Por e 400 e tjenë. Dakor, dakor. I petit ku shkrivaj të sotë tjenë. I shofer i ambasade, i përkthyse dhe nuk vajtë më qifti lu dhe vla hotenë. Dhe Fatmir Gjava që mëj sakti. Duhet na vitë turp, po turp të vitë Fatmir, dhe aty e që kanë votuar e 101 veta në 17 jeshorë 2017-ës. Te trup vetingusish. Ku tre sot i ke 2 banderën spak, një dënuar për falsifikatorë. Ke edhe 3 kalëzime tjera për në spak. Shumë shpejt do të dënoha në 3 tjera. Qa trup është kjo? Qa dignitet i kanë da? I grysh fund rinë është do kalojnë si 800 gjyqtarë dhe prokurorë. Është dënuar Luan Daci. Është marë, është pezulluar Erdian Hajdari, është pezulluar Bekteshi. Ka pa di për Alma Faskun, ka pa di për Etletën, ka pa di për atë Hamitajn, dhe për një pedagog që rru lek Shkodër. Ta janë palaqo, dhe qëfar kanë bënë ledhe e këta? Se Gjafa e thotë sot, se jërdi vesa, që se për gjerim pëse. Përveç Vasilika Hysin. Ju ka marë transkipruar, USB-n e registrimit audio, në salën e komisionit ligjeve, ku bastart nga dy palet thonë, ti vajnë të fundrinët që tajolosi procesi. Vetëm Vasilika Hysi, da, ka thonë që, ej, keni trunë të kokë, që po bëjmë bëjmë? E, meni me menë se ke po qojmë për të gjukuar 800 gjyqtarë dhe prokuror? Si që ka kjo reform, e ka për prej fyti, kur unë shofë si student dhjetori, që kanë kaluar vetingu dhe në kupon në drecisë shqiptare, hetu si kanë shkullë thajtë e qytetarëve shqiptarë. Ata që kanë ndëndime pëse rëzu Stalini, që të kapnim pse kishe barsetet gjata, pse maja pa në ngushta. Më fliqësirët e regjimit bastard komunist. Në atë Vorani, Sadushi, Rakipi, Kaja, Emerald. Këta të kryse në avizolisi e kanë emrin du. Kjo e ka lo vetimu, nuk e ka lo vetimu në Antoneta Sevdari. Gurali Vlajmrari, i gjujtari, i Maksuti. Magistrate rritë kanë 2 vjetë. Që është kjo? Jo, s'ka rasë, me sa di unë të magistrate rritë. O, e ka trut me mykë, ose janë, ore, unë kam... Ja këtu e kam Arsen, ja, ta, në qofë se ka raset magistratëve të rinë që janë largun nga vetimu Arsen? I tufë më. Ka? Po i tufë më. Po i mirë sistem. Si ka mundësi? Ja më të regojnë. Po si e spionë sigurimi. Po si e fëtëjtësirë që ke lytë. Ore, ti të do një KLP-s me pseudonim Venusi dhe ka në të KLP pra, një prokuror. Ky që drejtoj spaku. Ky është kandidati që se më bashkurti 30 i marës, e tu Shkodër. Ka të nërë apë 99 pëse kanë hesë të linjë nërë. Se kam qef ai që ka qenë. Nuk e kam qef zoti Kraja që ka qenë pjesë. Jo, kam qef që ka qenë kandidat për deputetin i Lisem Bashkurtit. Dhe për t'jeni gjetur të nulu Andaci, duhet të qira dhe ngatje. Për këtë është nulu Andaci. Se kam qef që është shkarku nga gjykata? Po, po ai se kam qef e ka shkruajt kë formular. Jo, se ka shkruajt. Ja ka shkruajt. Ik më gjej që kanë civilin e tij që ka qenë kandidat për deputet me Lisem Bashkurti, 30 mars 98. Ja ku e ke këtu emrin. Po nëse ti e ke, ja, ja, ke, e ke një provë që ai e ka falsifikuar. Nuk është provë, kjo është libër i arkivës. Po, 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 që dokument, është provë, është dokument. Ne kemi kanë pyetur parlament dhe kanë kanel si vënje. Ç'a përgjigje dha në parlament? Nuk foli, unë nxjesh shumë puce. Nuk kam vaon tash, Arbeni Sakat ka bënë Lisem Bashkurti me Ramizalit. E ka fshehte në civilin e ti. Po, për të një gjash dhe në Luanda. Po e ka fshesh falsifikim. Ja, e ke këtu shko, investigoj e si e gazetar. Po, po e pysum, po e ka fshesh falsifikim. Pashkimi i linis të në Shqipëris, ja ku e ke kandidat për deputet. Një listë po, që ka qenë hetues në pjesën... Po, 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 kam qefte që ka qenë politik. Kjo është eksponenti lartë i partijës punës. Ishte reformuar partija punës në atë kohë, apo ishte... Jo, më të rodo i mashtë në të ishi.
Ky është një listë e mëjme, Arbeni Sakraja. Është një listë me Fatmir Xhafën, me Sejid Dollapin, me Bujar Leskan, me Koçovo Gdhimën e me i tuftë tjerë. Pas ka shumë nga djathës. Pa i ke i tuftë ku ka djathët majtë do të njështë. Okej, okay, dhe... Po, të lutë që të bëjmë një... Ta në ca spurdhja që i morin telefon, kur menojnë që trahtojnë dhe me këbrapa, tregojnë, qështë tregojnë Belindi, Emirati, nga ka thirë të ambasadë. Vetëm një gjë truta, për juve do ishte më me integritet që këtë proces të aprofundon të KLG dhe KLP? Jo për mu! Po si që ka... Kushtetutë! Po dakor, po flasë... Kjo thot, kjo organ provizor, kjo osk, duhet jetë 5 vjetë. Shive, ka më gala që që kanë shtyto. Të gjoja që thot, neni ha, neni bes, ka kushtetutë në botë ketë neni ma, është aneks kjo. Po. Kështë ati ku gatuhet qorba, se në aneks gatuhet qorba. Neni A, neni B, s'ka neni, kushtetuta maran me 183 nene. Po, dakord jam me këtë aneksi, po ne e dim këtë, nuk është se është diçka e re. Te kanë zgjat ato na fat. Po, pikërisht. Po, mos na i paraqesin që ndryshime kushtetuese. Ky aneks ka skaduar. Leja provizore që jep të vendgjuçit Durrës për kioskët ka marru. Të kanë shtyt leja kioskët. Organet me hipotek. Është KLP dhe KLG-ja. Po. Si s'ka ka mund dakord? Ja jemi në tyrë, që ta bëj KLP-ja për prokurorët. Kur aty janë 11 njerëz me integritet, që janë vetinguar për para, dhe janë njështë të fushës. Vinë nga akademizmat, nga pedagogikët, vinë nga shëgjëria civile, edhe nga trupe prokurorëve gjyqtare. Vinë nga trupe prokurorëve gjyqtare. Si që kanë më të besushëm, 27 lumhane, ku 5 e në nuk tje i të bindu të 93 tjerë, se sa këta 11 veta, edhe 11 veta gjyqtarë tjerë të KLG-ja, që vetë liqëvën që ka thamë, ta në të bëjnë në stop, dhe e dyta, që është vetingu? Që është vetimu e vaksinë? Pse e që ka loge vetimu sot? Nuk ka predispozicion të korruptohet nesër? Ja. Ku që kontrolon në stopët e? Këta 11 pra do të kontrolojt. Pa tjetë. Për sa tjetë drejtësia? Për 30 vjetë, 20 vjetë, 50 vjetë. Dhe inspektori, mos harrojmë, i lartë i drejtësisë. Inspektori në lartë drejtësisë. Që është pushtet. Që e morë edhe për TikTok-un e qojmë procedim penal, i hojë 5 mujë rogët. Pra i është në i farë mënyre, si shëtë. Pra, që bëjnë to? Më trutëm që të mbedrën të disa të dhëna. Më je pak të dhënat sa i alarguar, sa si alarguar dhe si zgjidhet. I kapën më gjitha dhëna. Jo, me që se si zgjidhet këtë qështja e... 182 kanë kaluar nga 500. E këtyre dy komisioneve me vakumet. Ku si plotësohet këtë vakume? Vakumet ligjërisht i plotëson vetëm shkolla magistraturës. Kur të plotësohet? Jo, këto, grupe KPA-ja dhe KPK-ja. A, këto. A, jo, mërë. Tani ka një debat... Po dënon në dy tjerë, do të zgjidhën tjerë, mëmë. Gjdon, si kolegji pësaqme apelimit, si Komisioni për Vajë Kualifikim, kanë antarë zëvëndësus. Dy kanë pas, dy antarë. Po, dy antarë. Po, dënon, se jem dënon tre, të tre të janë të ke pas. Po, tani po dënon tre, po dënon katër, dë bëhet nga para trupa. E qartë. E, këte duhet kërkonte, kë manikit. Bëhet nga para trupa, po ka një gjë për sjerë. Që unë ta japë konsensë, si pa hajtë bëjmë i trup dijitoze. Dhe unë do isha dakord, po t'isha në parlament. Ka një gjë dënisë. Që t'ja jepshe konsensusin, po me i trup dijitozë. Mandati nuk është për kolegjin, se kolegji ka mandatin 9 vjetë. Është vetëm për KPK. Është për komision, jo vetëm për KPK. Jo vetëm për Komisionin e Përvojë Kualifikimit dhe për Komisionin Publik. Se Komisionin Publik... Këmë mandati është për ta, më otë, janë 9... KPK është i mbaron. Këtë Gjakopsi është përzanë me ceremoni nga Kroacia. Janë 9 Gjakopsa këtu, që morën nga 20 deri 22 mijë euro në muaj rrog. Më thotë takon tash më shumë. Letani se ata në paktën janë parat e tyre, janë paratë tona. E atëra mos thuj. Se parat e tyre. Atëra nuk janë paratë tyre. Arsen, thuj ka 12 milionë euro për 5 vjet dhe morën edhe 6 për 2 vjet. Investimi për reformën drejtësi nuk është falës. Jo, jo, është krediti që do ta shlysh nesër. Do kthehet. Kto burrat, një minutë, një minutë. Tan nën çop që kanë edhe makinë edhe nga dy oficera secilit gardës, nuk po e qyrë këto shpenzime dytësore. Marin 18 milion euro deri në 31 dhjetor 2024-s, kur të marrë mandat. Argalisen atje, dhe maj, teta qënë dhe tanki, mojmë të... Oke, të lutëm që të jetë pak me temat të... Për forco, po të të KPK... Shumë shpejtë, një rezume që ka ndohur me vetingur. Kanë nën vjetë. Po ku e marrë nën? Ate, 185 vendime për shkarkim. Po, kanë nën vjetë. 115 gjyqtar, 67 prokuror, një inspektor nga inspektoriati i lartë i drejtësisë. 185? 185 për shkarkim. Po, vetëm. Nga cilët 115 gjyqtar, 67 prokuror. Nga sa gjyqtar? Një inspektor i inspektoriatit të lartë i drejtësisë, dy ndihmës ligjore. Sa kanë kalu? Nga sa ndihmës ligjore? 76 vendime për ndërprerjet, procesit 47 gjyqtar, 19 prokuror, 2 inspektor dhe 8 janë ndërprerje sipas nenit gët kushtetutës që është më faluar se 90 minutë. I 185 vendime ka dhënë. Ka dhënë gjithsej? Atëherë ka dhënë 500 vendime. Po, nga cilat 185 janë shkarkime dhe pjesa tjetër
500, 985, 8. Jo, janë 8 drejtë. Më shumë në kalimin, atëherë. Do të jenë më shumë, që kanë ikë vetë. Sipas do të jenë rreth 60. Sipas nenit G të kushtetutës, ke të larguar vetë që kanë ikë vetë. 76. A? 76, pra, fal. 8, sepse kanë pasur 63. 8 i ke inspektor, 47 i ke gjyqtar, 19 prokuror. 76 kanë ikë vetë. 76 kanë ikë vetë. Pra, 185 i ke shkarkime. 250. Plus minus ke 50%. Bëjmë një rezume për si e shikoni rezultatin e reformës deri tani të vettingut të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Por kjo është vetëm shkalla parë, do më shpakti them. Ajo që u zgjat vetë. Shkurtimisht do them 4-5 çështje themelore. Po. Që intereson qytetarëve. Së pari, zgjatja e reformës dhe numri i lartë i gjyqtarëve prokurorëve të shkarkuar ka krijuar një boshllëk në dhënien e drejtësisë për qytetarët, që ka cënuar në mënyrë të drejtë për drejtë të drejtat e lirë të individit për pasur gjykim të lirë dhe të drejtë dhe të barabartë para ligjit. Një. Sot ka gjyqtar në apelin administrativ që u krijua për të përshpejtuar gjykimin e çështës administrative, da, që kanë dhe 2000 dosje mbi tavolinë. Po. Aq nuk kanë fije floku këta. Kanë dosje. Më shumë dosje mbi tavolinë se fije floku në kokë. Pra, sot është e paralizuar i gjithë sektor i sistemit drejtësisë. Nga eksperienca ime, po të më për një qështje civile, prona, shtë familjes time, kemi 2 muaj që nuk nga zbarët vendimi. Mund zjasit dhe 2 vjetë tjera, se nuk ka faq gjyqtarja. Êshtë pa mundësi. Kur të vdesi stërnipi im, edhe mund marrë një vendim në apelun për pronat e mija. Stërnipi. Kjo është situatë në drejtësi. Dhe ata që e shkruajnë, dhe ata që e bënë, nuk bëjnë asim për isi. Kjo punë, kjo ishte domosdoshme. Ta mbaroj se ka zoti. Kjo reform ka qenë e domosdoshme, por është arkitekturë e gabuar dhe është nisur keq në fillim. Denis, tani jemi në kushtet që nuk të rishish dot më se po prish kjo skem, po fillon nga fillimi, do bëhet më çorap akoma. Ktu s'pam përgjegjësim asnjëri këtë vend. Ndërkombëtarët mund të kenë qëllimin e mirë, as nuk e diskutoj fare, dhe jam i sigurt që kanë qëllimin e mirë, se nuk kanë qëllim të korruptojnë këtë vend. Se korruptojnë vendet tyre, nuk kam se vinë këtu. Por, ata ekspert që erdhën këtu, bile njëri ka qenë jurist komunë në Gjermani, kjo është vërteta, nivel mizerabel, e di, e ma menë mësimi, ka qenë deputetit 2016. Dhe këta që e votuan, dhe këta që e votojnë sot nga opozita, që unë kam shkuar në konferencë Berlin, me 7 ligjet e gaz bardit të cilat i kundështonte në dokument, sot pa pik turpi kjo ideal i shkollën votonën të. Kjo ka qenë ekspert i Sorosit në Komisionin për Drejtësi, ky sekretar i përgjithshëm, ky nuliteti që është numri 2 i PD-s, ky i ka rrëzuar të 7 ligjet me objeksionet e veta në komision, po ky sot ngre dorën. Ta han palaço. Po flas për opozitën se ky tiem me të gjatë s'kam punë. Jo, tha vetë, u vetë të nisë votoj, tha këta erosi le kanë mas meje. Një sekond. Ai jam rregull ai. Tu flas për sitë opozitës. E dyta, nëse kjo reform ka këtë boshllok, se boshllok është fakt që ma. Kur unë them që stërni bim s'me pronën, kjo është dramë. Të lutem, mos ta devijojmë me zonë. Pastaj, çfarë është? Mos turpë vjen kryetar kooperative nga Kroacia. Jo, jo, jo. Është mbikëqyr për fuqim Hajdarin për kooperativën. Juristi i komunës Frankfurtit. Ku dijon se si ka turpë? Ka punë katun në Bavari. Merë dhe që të lutem. Po fshat në Bavari o burr tani. Fshat në Frankfurt. Po mjafton që është jashtë. Ai jashtë është. Vazhdo të kujtish. Po pra, ka më shumë sot aty. Më intereson qytetarët, më intereson fare këta. Po. Duhet të di. Çështja e tretë. Gerry Sprenger, duhet kooperativisti. Po. Çështja e tretë. Nëse kjo është nis gabimisht dhe zoti Xhafa thotë se ka krijuar probleme të mëdha në politikë, ka i turp thaj për i pjesë që kemi votuar duhet të shkujmë. Më turp ti vi atë që shkruajti se ai deri. Po, thot për ato që kemi votuar. Tani, çfarë ndodh këtu? Në momentin që një gjë nuk ecën, në politikë ka i parim që quhet pragmatizëm. Pra, mos i bish mujt me kokë. Do më thënë, kjo gjë nuk ka e cërë mirë, pra nuk po diskutojmë parimin që duhet një reformë drejtësi. Tu bim gjitha kërë duhet këtë, se vetëm një qmonë më thotë që nuk duhet, ose një i pamoral, që unë nuk e fusë vetë që ka njërës që temë që ishë mirë. Nuk ka qenë mirë sistemi drejtësisë. Por, ta bësh më keqë, nga pipami e paralizimit funksionimit, është më keqë sa drejtësi e keqë. Në të tashetë që kur për bëshë mirë. Dhe, të vazhdosh me kokë forci, këtë skem, ta aplikosh pa funcisht. Vetëm se nuk të rinjësh dot, kjo për mua është papërgjithshmëri. Se kemi të them një gjë. Mbeten te ky argument, lutem. Po nuk po flas argumenta, po bëj folklor. Po pra po po. Me që po them argumenta mërzitesh, kur them folklor. Jo, e the këto pra, se ishte unë gabim po. Po, ta them argumente katërt. Po. Nëse këta do ishin një klasë politike normale, deputet me integritet dhe parti politike, dhe jo kjo ska një senatorësh, edhe në kusuri që merr ky Fatorino i këtyre tatobuzi Luli,
këta do këshim bërë një draft tjetër e fondesi. Keni të gjuar ju që këta të propozojnë një gjithë sajozë do 4 vite si të regulohet e fondesi? Po me këtë e bështi? I ke parti qa juristë shkanë parlamenta për? Po më janë bindur ata. Njëri është dëgjova, janë si bindur për reformën. Njëri është pionier i verit. Jo më jo. Ora, mrekull. Ama është bindur për reformën. Si po 165 milionë euro në senator dhe nuk e vdek. Pasi ky tema që çeketi. Po jo mos kam asgjë. Pjesë drejtësie ata po çfarë për reformën. Ju po thoni që nëse këta do ishin normal, ai është bindur se kjo është reformë dur. Po e di pse është reformë dur, sipas atij. Po. Sepse ka asgjë ti ka besnik ti. Dy njerëz që hanë një tjetër në opozitë dhe nuk mund bëjnë opozitëve. Dhe po them një herë, një njeri që thotë një njëri që thotë që inseratorët nuk kanë asnjë problem, ndërkohë që janë paguar 165 milionë euro dhe nuk është djegur një fije letër, ai të rrezika. Ktu vidhet hapur gjithë ditën. Që ta bëre. Gjithë ditën. Që vidhet hapur po them 165 milionë euro shqiptarëve dhe ky as kuqet, as zihet ot reforma është shumë mirë. Okej. Pra, kemi majorancë të papërgjeshme, kemi opozitë të papërgjeshme, dhe ti thua pse këto të dy palët nuk po prodhojnë reformën mirë? Çfarë prodhojnë këta dy? Dhe ky tjetri ka bërë gjë më të rëndë sot. Në këmbim të reformës drejtësie, di çfarë bëri? Mori Komisionin e Reformës Territoriale që këtë trathoi në 2014 pa pikë trupi, më dhoi mua me zyrimin për mbledh firma referendumi dhe mas javë kur i shkon zyrim ta e të vjen ta kaloj kjo punë. Kalojmë tek ajo më vonë, po ne do të kalojmë më vonë. Ha, do kalojmë çka më. Zoti Hajdari, po. Denis u do të tregoj përpara shqiptarëve. Do të mjaft kritika për reformën drejtësie. Shiko Denis. Varet se në çfarë këndvështrimi ke kritikat. Unë do t'i kem kritikat përsa i përket funksionimit ligjor të komisioneve, të komisionit pavarur kualifikimit dhe të apelimit. Domthonë strikt me tregus. Me statistikat që i kemi, i bje që në shkallë parë KPK-ja ketë kaluar rreth 450 njerëz, 430, apo Arsen? Se 70 janë doregje, pra s'kanë shku fare në KPK. 75, 425, 424. Po, 400 e sa. 424. I bje 5 vjetë të dinis, 5 trupa gjykimi, 420, pjesim për 5. 80 veta. 80 veta. 80 veta. Në vit. Në vit. Pjesim për 5. 16. 16. Deniso. E Luli mund të nxjerrë që 16? Denis. Po ti pjesë po. Denis, një sekond. Po. Po gjyqje gjithë jetën. A. Gjak kishim marrë ky protest. 16 Arsen, por ta mund të thonë pas rini me. Jo, po. 16 dosje për numrin e tyre ato që kontrollojnë këto. 16 dosje vitë Denis. Është katastrofë. Ta më dhani bie që ti ke shpër, po ti jo 16 dosje. 1.3 muaj. 1.3 muaj. Një dosje muaj. Ku ne kemi apo gjyqja, ka edhe 5 gjyqje të tjera. Da me thëmë, gjallë se nuk kam pas trup në dimse, për përgatit padrarëve dhe gjyqtarëve dhe prokurorëve, të mos në qitli, po të gjyqit publik. Dhe thoni, zotëri, kjo është qeveria papërgjeshme, kjo nuk në jep, da me thëmë, nuk në ashton kapacitet. Skemi fond, të skemi. Ta marrët. Jo, që, të ndimoj ty të lutem, vetëm i që? Ndimoj vetër, të lutem. Po i ke pare së natë e peshku që i ke makinat e këtyre, parkuara, jo është këshipi. E pa jo, ta të merë mund. Kjo është statistika të peshme. I ke panë? Të më dhe në që se kam pas probleme, se nuk kam pas logistikë, në që se nuk kishin qeverit me vete, kishin parlamentin, kishin opinion publik, kishin zërën e Amerikës, kishin gjithë janë. Të ndërpres pak se ke probleme me mikrofonin. Ah, mikrofonin. Oke, okay, atër, shkoj publicitet sa të regulohet mikrofoni. Publicitet e rikëthemi. Zoti Hajdari, i kthehemi sërish tek argumenti që kishit për reformën drejtësi, është një reformë që po ecën apo është një reformë që po përshtatet palëve politike dominuese sot? Kjo reformë, siç e thash, ja ndërpreve çimit atje ku e nisi se e vazhdoi. Siç e thash Denis, kjo reformë nuk ka ecë me parametra normal të një gjyqi. I ka rënë që trupat gjyqësore të KPK-s kanë bërë 1.5 gjyq në muaj. Domethënë ose për çefin po themi 2 gjyq në muaj, po. Janë shumë pak. Në qofë se nuk kam pas ndim, është përgjësia tyre që nuk kanë ngritë zërin për opinionin publik, sepse argumentat pozitiv për këtë vend, për këtë shtet, për këtë popull, që ne sot du të kishim kërë sistemin e pastruar, janë pa fund, dhe unë s'kam ko, dhe më thënë, opinionin publik e di, se qatë mirë është kishim qofë se sot ishim me gjithë gjyqtarët e prokurorët, dhe më thënë që kishim kalu vetikun, kishim pësu gjukatën kushtetuse, kishim dërtu gjukatën e lartë, gjukatët apelit e tjere, tjere. Kështu që kjo është përgjësia e madhe. Ta. E dyta, që do të thoja, neve po shkojmë, dhe me thënë, se 2 vjetë hikin shpetë, Denis. Ta. Ne po shkojmë tani, mas 2 vjetëve me një zbrastit madhe, sepse ritmet nuk kam për të ndryshuar. Neve ritmet nga tregojnë që 5 ditë kalojnë, 5 ditë nuk kalojnë. Rreth 5 ditë, apo e arse.
Tash edhe sikur më shku 60 që kalon 40 që ngelin. Me këto statistika neve do na ngelin gjykatat edhe prokuroritë pagjyqtare, prokurorë nëse unë kam bërë këtë thirrje. Do na bllokohet apeli tani. 1 minutë. Një minutë. Edhe shkallët e parë. Administrative bllokohet. 1 minutë të lutem. Jo, civile. 1 minutë. Gjysorët, shkallë parë të apeli. Të lutem, 1 minutë. Për këtë vit e zgjidhim problemin sepse dum ne do shkojmë në një organizim tjetër gjyqësor. Do kemi një gjykat apeli, do kemi edhe një prokurori apeli, me çmendoj un, pavarësisht nuk bëhet ajo hart. Pavarësisht kundërshtimeve, mos u mërzit pak, të lutem. Pavarësisht kundërshtimeve që kanë trupat gjyqësore, i kam ndjekur të gjitha, ne do shkojmë këtu, jemi më e mendi, do shkojmë një gjykat apeli, edhe me prokurori apeli dhe do shpëtojmë për momentin. Ama. Jo, unë nuk them që të shpëtojmë. Unë kam pas bindje që do shkojmë. Po mos dalim atje, kam pas bindje që për një kinë nevojë. Tani kanë dalë gjithë njerëzit se duan të bëjnë gjykatën nëpër fshatra. Domthon, ti shkoj shërbimin qytetarit etj etj, po kjo është tempi. Se amerikan butollëjan që kanë fshatra më çfarë? Jo, të lutem, të lutem. Të lutem, nuk kanë organizimin e drejtësisë amerikane në Shqipëri. Të lutem. Nuk kemi. Tani rrim këtu. E dyta, Denis, këto duhet ne do të çojmë në alarm gjithë. Gjithë edhe ne që kina mos i dalin për televizore. Neve si vjet duhet bëjmë presion pozitiv ke qeveria, të shkolla magistraturës, që të përzihen njerëz dhe të shkojë minimumi si vjet të gjejnë vende, ambiente të marrë me qira, të paktën çojmë 200 për magjistrë më, të ndryshojmë ligjin dhe të mos i lojmë magjistrat të bëjnë 2 vjet shkollë dhe vitin e tretë mos tjenë në provë, mos tjenë në stazh. Por të dalin punë. Çim ta japi ulëmtim? Urdhë. 34% e atyre që fitojnë magjistrar janë asistentët e anëtarëve dhe pedagogëve të shkollës magjistraturës. Jo, po duhet thonë edhe tjetër më. Që kanë zyrë avokatie, çimi di shumë mirë. Ose juristë. Lutem, çimi di shumë mirë. Ata që fitojnë magjistraturë janë fëmijë, djem dhe vajzat e atyre që janë për ashtu nga vetingu. Zoti Muris. Po patjetër. Zoti Muris. Përveç asaj 34%. Patjetër. Lutem. Po tash Zoti Muris. Nëse baba është i korruptuar dhe ti po ma heq, po fëmia nuk ka ne në shtëpi, nuk është. O zoti Denis, o Denis, si ke bërë jetën luksoze me paratë që e babait nuk mund të ta penalizojmë atë. Jo, ka detyrim. Po Denis, nuk dalë. Ka detyrim vetëm, do t'rregosh leologji. Le të lutem ekspert. Do e pengoj për këtë sepse meqense kërkon që ne të denoncojmë, duhet pranosh edhe këtë çim bashkë me mua. O zoti. Heqim babën. Dhe lejmë të birin dhe të bien. I cili jo, ka jetu ma të bërë, dhe a i bëhet magistrati tardë. A ka mundësimër? Por ke formularja ka, a i kur është shkarku me gjithë familje. Kush për bashkohet një të? O, zotit të përta. Gruja ka kalu vetingun, burri ka ikë nga vetingun. E di çimi shumë mirë kush është çifti. O zotë. A e di ti çift? O zotë. E di çiftin. O zotë. Nuk flasë tan krevat. Po, një sekondë lutem. Po, zotë. O zotë kryetar. Po. O zotë Arsen, të lutem. Këtu sonte nuk kira për zgjidh se si mund të përmirësohet ligji për konkurimin në shkollën e magjistraturës. Ju lutem shumë. Këtu jina mlidhna prap. Sot japim mesazhin e parë një herë që politika shqiptare, ndërkombëtarët, Euralis, Obdat, ekspertët, të ngrejnë alarmin mos trik retorik se kam thonë dhe vjet, bashkë me zotin Murrizi. Asgjë s'u bë vjet. I kushtatori. Si vjet, nëse nuk çojmë shkollën e magjistraturës, njerëz paktën 200 të ndryshojmë ligjin të bëjmë vetëm 2 vjet dhe me 2 vjet me çka kam folur përveç truve të mia, unë si besoj vetëm truve të mia, i besoj edhe truve të tjerëve që marrin vesh nga këto punë, 2 vjet është e bollshme që njeriu ta plotësoj formimin akademik për dhënë drejtësi. Pastaj, se duhet të ndryshojmë ose duhet të forcojmë konkurimin që aty të mos marrin pjesë, domethënë familjar të njerëzve që skalojnë vetingun, etj etj, kjo është histori tjetër. Sepse nëse nuk do bëjmë këtë gjë, zotni Denis, është shumë e thjeshtë. Vitin tjetër ne gjelim me 600 gjyqtar, do më thonë gjeli me 400, dhe asfiksohen gjukatat e shkallës parë dhe të apelit, edhe si që bëjmë gjithmonë e Denis, më di që Denis e registrorin të gjore që thejmë e Denisit, pak të tira në regullë, më sdo njëri që i kanë qenë qmëndur, këto pas e do turën të morin asistent gjukatës lartë, pa më rufarë shkollë me nësiturës, do bëjnë nëj sui generis, se njëtë paparne, se do thonë që të bëjmë të gjithë e varohë, jo hoqë dhe këto, pra kjo nuk pretë më, unë bëj thirje, po i bëj thirje publike, Zotit Fatmir Xhafa, i cili është deputet i vjetër. Po i pap. Është deputet që ka rezerva në një cep të PS-së. Çi thotë, nuk e di unë, ai është njëri që ka udhëqer fort. Ka po ska pesh në PS. Edhe një herë zoti Denis, unë guxoj ti bëj thirrje zotit Fatmir Xhafa. Po. Njëriu që ka udhëqer reformën drejtësi. Kryetar, ish kryetari i Komisionit të Ligjeve, i cili ka shqetësime, po thuaj ato shqetësime që ka mbusur si profesionist. Sa ai profesionist, u profesionist. Që s'ka ecë reforma, që s'ka qenë aty ku duhet, etj, etj.
që të lëvizi të gjithë mekanizmat, së është deputet, dhe të qeli mundësin që të hapet mundësia për çu njerëz në shtator në shkollë të magistraturës, të gjej mekanizma plotësues për KPK-n që të përcohen nevojat që kanë, që pavarësisht zgjatjes që u bë sot, që kanë afat deri në 2024, ta marrin vetikun vend punë, ta marrin vetikun vetikun me Ravidin më zotëri, pavarësisht se kanë marrë mandat edhe 2 vjet të tjera. E kuptova, po. Tash e ka mundësi sa e shtroi politikisht çështjen. Kush? Ti. Ja, se shtroi politikisht. Po fatin çava është politikan apo? Ja, të lutem shumë. E para punës si sikur flet publik, çdo çështje publike është politike. Me zotin Murrizi. Unë është vetëm zë, të lutem. A mund të japun qëndrimin tim? Fal bra. Ky është ai zëri që ka bërë të Ky është ai drejtori i krahut politik, ky do të jam. Fal një sekond. A ka mundësi të dajë qëndrimin tim? Fatmi Xhafës. Ku ti drejtohem zotin Murrizi? Fatmi Xhafës. Besoj unë, mami. Tani zotri unë drejtohem zotin Xhafës. Xhafa bën me fujë të kavale tan të se. Jo, ka problem plus atë, s'ka problem. Më vjen keq. Më vjen keq. Fatmi Xhafa është politikan apo zotri? Fal pak. Ai ka bërë reform, ka fal pak. Është politikan apo jo? O kolegu im, po më thuaj edhe më një fjalë për të. Jam ekspert. Të lutem edhe një herë, edhe një herë. Ju të tre këtu, ju të dy, e dini shumë mirë që po të ishte një zë edhe nga LSI-ja që flet ashtu, edhe nga PD-ja, edhe un atë zë do të thotë. Po çfarë ai zë, të lutem, prit një sekond. Ai zë, përveç se qendrimit politik që ti ke drejtën tënde, ai vjekën e. Pra vjekë u të pak. Ti dëgjoj tha, edhe ti dëgjoj. Ti dëgjoj tha ai pra. Edhe ti dëgjoj shumë. Pra që s'kira nevojë ta politizojmë këtë. Mos po, e para punës të bëjmë dakord për tema. Çdo gjë që publike është politike. E kanë thënë grekët para 3000 vjet. Po më ti më mëçi flet për tele. Mos ka lema atë. Publiku di shumë sa i politizuar jam. Nuk ka lema me politizimin se më not ima. Çdo çështje publike është politike. I takon qytetit. Përgjithësi në parë. I takon polis, tash do bëj leksion filozofi. Ne bëj leksion si nuk të leksion. Tash do atë në premet gojës time. Politike Fatmir Xhafa. Fatmir Xhafa është politikan tash. Ne jemi. Po më po çdo. Edhe janë që të bëjmë dakord për një gjë. Ti mund të detohesh zoti Fatmir Xhafa apo unë, çfarë sikur. Patjetër si ish koleg. Patjetër. Nëse ky është i papërgjeshëm, shkojnë komision mjeko ligjor se ky e ka, ky është arkitekt i kësaj. Po. Ky? S'mbaj përgjegjësi për zgjidhjen e KPK-s për zotin. Edhe një, edhe një. Po jo, mos s'mbaj përgjegjësi. Kush pa pse unë shkruaj apo ky? Urdhë? O jo, jo për ecurinë e punës KPK-s. S'mbaj përgjegjësi ky. Ja. Ah, ky është. Ja, s'ma përgjigje. Ja. Po ja, s'ma përgjigje. Ma përgjigje gjithë bashkëranca. Domethënë, disi është kapur. Dinë SKPK apo përgjigje? Domethënë, e disi është punë. A ka mundësi ta marrë më së? Ne sa sot do kishte votuar. Ka mundësi ma punë shmangsha nga. Ma do të thoshë gati kundra ka votuar zoti Murrizi. Ja ka votuar pro. Po mirë, ti e pe diskutimin që bëri. Po një sekond më. Foli kundër votoj pro. A ka mundësi ma marrë çështë ka votuar? O dashur. Pak rëndësi. Kjo që thot Çimi është se ky nuk ma prisi. Rama nuk ma prisi. Në kontar, s'ka përgjësi, fajnë e ka e të një kulluri. Ja, nuk të rështu. Kush e ka këtu fajnë? Në parë seni. Ja, fajnë e ka qima i dajë. Ja, nuk të rështu. Fajnë e ka qima i dajë, që kur i ka pas letra të dorë, të rriti dhe këtu. Në një që shërë sistemi, thot a zidhi Fatmir Xhafa. Po s'ka që a zidhi mua Fatmir Xhafa. Edhe një po s'ka që a zidhi. A ka mund si me në letë marrën e fjallë, po unë i lash marrën të ne. Ti nuk e zvarit për qesi. Por në periudhën që ti ke qenë, po një çështje të zgjat, prandaj po hapet debat. Jo për zotin Zukon. Debat me mafiatën mos. Okej, vetëm një minutë. Po hap debat. Ishte pikërisht grupa e madhe. S'kishte fillu. Ose ai nisi me fillu 2017 fillu. Bash. 2017 fillu, s'kishte fillu. Kjo që zotë e dal po. Kjo që thot Çimi është që kur Marksi shkroi Kapitali dhe thati, "Jeçi mjezë po." A ka mos më çoqë Marksi mo? Po jo ty më çoj vetëm. Po jo, mos më çoj vetë ke Marksi. Vetëm mos më çoj Marksi. Nuk po të merr fen fillu. Nuk po të ty më. Denis, ka mos ta marr. Zotria në fjalë miku im po prish emisionin. Jo, jo. Ne mos ta kalojmë. Përgjithësinë publike ka vetë që u prish emisionin. Unë po themi gjë, Denis. Ai zotria, unë se mora Fatmir Xhafën mbrojtje. Ka mos ta marr në burr. Unë thash, gjeta një zë. Dëgjova një zë. O zotri, unë gjeta një zë. Të lutem o zotri, unë gjeta një zë, unë jam njëri i përgjeshëm. Po pra po dakord. Unë reforma, të lutem. Reforma mu më ka ran kok. Se unë sot nuk jam sistem pritës e reforme. Më mirë, të lutëm shumë, më mirë se di u reforme nuk e di asnjë se si filloj. Se si u përfundoj, ose si po ecëm, priti sekund, të lutëm. Unë gjova, të lutëm, më zotrim. O ti, Denis, të fali sekund. Unë gjova në parlament një zotni që e ka një Fatmir Xhafa. Mund kishtë edhe emër tjetër. Dhe ai sot foli siç fola unë me zotin Murrizi me këtë lloj shqetësimi. Dhe unë do të ripiroj ai sa ka mundësi të ripiroj. Po jeni pa. Ai kishte një gjë zero që kemi ne. Po me zotin ai. Këçi bëjmë ne këtu. Bëjmë në dietë parlament. Kjo është ide. Po pra më çfarë më fat në xhafën. Dakor, po. Unë po thirrë fat në xhafën. Çfarë më duhet bëjë dietë? Një sekond, ta mbaroj tani e ka fjalën. Atë, unë i bëj thirrë fat në xhafën, tam çifet mos dalin për Tiranë. Me çfarë do kështu ti bëj thirrë? Po jam ti bëj çfarë dush ti, s'kam gjë dy vot. Kjo që thua që
nuk dinte gjë Fatmir Xhafa, nuk dinte gjë kryetari i komunës Gjermani, nuk dinte gjë Rama, nuk dinte gjë Luli, nuk dinte Monika që votoi atje. Po di çesh kë? Kur shkruati Marksi Kapitalin, tha, të heqim pronën private, një, të kalojmë diktaturë proletariati, ha? Mos ka imperializëm politik, kushdo që hap gojën të vritet, po fajin Stalinin pse i vrau 106 milion njerëz. Kjo është problemi këtu. Pra, ta duan që Karl Schmidti, që është arkitekti i nazizmit, o burri mirë me që shkruajti librin, po fajin ka Hitleri që i vrau. Ata që shkruajnë, do ata i zbatojnë, janë bashkëpërgjegjësim. Ja, të lutem shumë. Kaç, ja. Unë mos më thotë çim se nuk jina kafe këtu herë. Mirë, mirë. Unë jam drejtu gjithkohon zoti Kulluri. Mirë, zoti. Të lutem shumë. Zoti Hajdari. A po të lutem shumë tani. Dakor. Meqense deshe serioze. Që më ja, më që ke. A po jesh shumë normale. Kam një protokoll tuaj. Sa më merak më të fol. Ja, të lutem. Tash të lutem. Kalojm tek po. Prokurorin jof mirën. Kam punuar 25 vjet atje, kam qenë organ, kam qenë drejtues. Ka nik ata prokurorët e mirë që i ka hedh vetin. Jo, jo, të lutem, nuk e ka hedh. Tani. Po për zotin. Po qofse ju keni marrë përsi me shkatu, me thonë që gjithë reforma ishte keqe. Jo, jo. Merrni përsi për thojën. Jo, jo. Jo, po kur shoh që e kalon, aman o bota ne. E kalon. I tham rezervat, i tham bra. Po më vjen ky, po i tham rezervat. Kam bra. I tham rezervat. Përfundoi, përfundoi edhe ta japim. Rezervat i tham edhe ti. Okej. Zoti Hajdari, lutem ta përfundoi. Po them në një herë. Reforma ndërtesi ishte domosdoshme. Kjo arkitektur ishte tërësisht e gabuar. Këtë po thotë vetë Fatmiri. Tani këtu, unë dhe Fatmiri, s'mu të kemi drejtësoj. Se u këto i kam thënë në Komisionin Integrimit 2016. Kjo këtu, që shef, në emër të Instituti Politik. Dhe zgërdi edhe Eduard Alimi me Fatmir Xhafën, të dy. Ke qenë duke të mbledhë, që kam arë... Jo, s'kam qenë, se s'kam qenë deputet, po... Kam qenë një fatyre se ja u kam marë atë, si ditë që kam thënë. Zgërdi e kjo dhe ai tjetri që drejton te komisioni, zgërdhi ishin të dy. Ku fliste Edvin Kulluri dhe shumë njerëz tjerë, që kjo po cënon parimin e pansis. Kjo po cënon, parimin e pavarësisë. Dhe këtu nuk po hiqen gjyqtarët nga puna se kanë bërë keq detyrën, po janë hequr për 4 metra katror pllaka, siç kanë ndërtuar shumë korruptuar, dhe nuk janë hequr se kanë bërë detyrën gjyqtarit. Se këtu nuk është hapur një dosje gjyqtarësh nga ky komision për gjykuar profesionalizmin edhe drejtsinë që ka dhënë. Këtu ka ikur një vajzë prokurorën Shkodër, që ka pasi golf 2 shkreta dhe e makinë dhe i shpit pa legalizuar. Dhe të korani, të korot, ka arru i 100 milion në vetë pa të ndërruar. Dhe prokurorit Shkodrës, ka ike pa nga Betingo. Jo, jo. Se aty ka ikur dhe baloz të gjysorë. Po pra, por ti balozët me të ndërshmi të fute me i thes. Kjo është parimi o drejtësisë Denis, që kriminelli qytari ndërshëm futën burg të dy apo rrit të dy rrug. Tani kjo ai që ka bërë korrupsion. Që... Tani nuk zhbëhet. Ne po flasim për atë që. Atë tipi lëngun Fatmiri me Lul Bashën dhe Edi Ramën e vazhdoi ta bëjnë leksionin e Ramës. Ne fundit që lidhet me Denis, jam edhe me këtë. Pra, jo, parimisht unë nuk jam kundër reformës drejtësi. Por qëllimi nuk e di kush ka qen kur është hartuar ky draft. Pra ka qenë ajo zgërdhëshja që ti thu, ajo që un kam të marrë me dokumenta, që thash vetëm zonja Hysi desha ta prashtoj, nuk është nga ato që zgërdhihesh për tu tall me këta palaçe që do të çonin atje. I kanë ditë ta që kanë qenë kështu mo. E kanë ditë ta që ka qenë veterinar Luani mor vitë. E kanë ditë që ai tjetri ka mbrojt anglishtën duke qenë kamarier pizza Firenze. E kanë ditë që i tjetër me lek, e kanë ditë që për Gentën ka ikë nga fakulteti me ceremoni. E kanë ditë po si i kanë njofta. I kanë vënë kasinë. Po kanë thënë ti vojnë këta që ta jollosim se kanë besuar që po shkon kështu. Bashti ndërkombëtarve prevaloi. Po. Pra në një farë mënyrë ata thanë, ky është dignitetin janë, sepse ne e iniciuam dhe dhe. Kjo është arsye që ata i kanë marrë telefon, e këta kanë votu atje si të shurrosur sot, 118 fakira, fatkeq. Vemje që s'kam pikë dignitetin. Kjo që po thoni, pra por, pasi ndërkomtarve një farë mënyrë është një lloj shpresë për ne. Po, nuk mund jesë, sepse jo, po, pra ti nuk mund të... Edhe ndërkombëtarët. Pra ju më thoni, nuk kanë pse vojnë bash. Dy palet kanë tentuar ta minojnë duke vendosur njërin. Jo ta minojnë, të qëllimshme për ta, po pra, për ta jollë, për ta bërë kështu siç e bën. Po, ndërkohë është për këtë nuk i falun Fatmirit. Edhe për pas kontrat. Pra, edhe Fatmiri ka qenë aty? Jo, ka qenë bash me Dalimin, bash me Fatmirin. Jo, nuk ka qenë aty. Jo, jo. Është i parë kësaj pune. Pra, ka qenë aty. Dhe kur thotë sot që duhet shkujt me ditë, duhet shkujtësh ti, ose ti do të thotë me emraj. Duhet shkujtë te Dalimi, duhet shkujtë Flamur Noga, duhet shkujtë Fatmir Xhafa, përveç Vasilikës, të skuqet kush diun kush ja ka dhënë këto mend, Gent Ibrahimi, e ka qenë Genti Hartus Ligjit. Dhe këta shkelen që kryetëherë se ta Hartus të Ligjive. Hartus të Ligjive nuk duhet të jenë kryet institucionale. Jo, na sa spinsa te bëlez autor. Dhe Genti u bë kryetar i KLP-s. Po. Pra ka qenë aty Hartus i këtij ligji. Po traktu kunata atje. Ai, pra, to duhet skuqet ky se dalim këtë tezë e Berishës 96.
bashkëfajtor bashkëvojtës. Jo më zotëri, unë nuk jam bashkëfajtor me ty. Themi të lutem tani tek se kemi shumë minuta tek tema që Basha. Denis, nuk e bën deri numër 2 tani. Po vetingun me reformën territoriale. Po jo, po jo, tash nëse ma përzin kët punën e 800 gjyqtarëve të prokurorëve që realisht Shqipëria ka pas qetësim. Po. Për hatë të Bashës dhe të bashkëshuqve të tjerë që kanë 17 vjet kuvent. Po. Sepse zgjidhnin gjyqtarët gjykatës lart. Europë që këta i kishin nën tutel që të shmangshin çdo kallëzimin gjykatë lart me procedurë. Po. Pra, un jam shumë dakord që gjykata e lart ka dalë nga durët e politikës në një farë mënyrë. Nuk kalojnë kuvent më. Edhe që kryetar e gjykata kushtetuese për forca formalisht votohet në kuvent, por që nuk është më tagri i kuvendit. Nëse kuvendi nuk voton 94 vota një nga ata, atëherë herën e tretë ruhet renditja që ka pruketi dhe automatikisht është zgjedhur ai që ka pikë më shumë. Po. Sepse kanë thënë çudirat më janë. Ina Rama është na votu aty si Silvia Conti, mëse një doli këshu e rrugës, e kjejo, e bulevardit. Ka gjyqtar, Zamir Poda, ka morë votat ku vendet, nuk e njoftëm ta. I mori votat ku vendet. E nuk e qunë gjyqat lartë. Se su të rezoj, ka qenë gjyqtar i Shkodrës. Nuk e dekretur. Po, një Zeneli. Që ka qenë, Ardian. Artan Zeneli. Dy vjetë rëfrendën e përshqirtarët e ati që duhet të abinte atje ma të. A dhe ka arme vënerë. Pra, mojë, disë si rësjet. Pse? Silës politika në atë mënyrë. Po, do në të komandonë. Që këtë ikte në 5 mjesit, kërë kështë halë në rrugës kombit dhe të shpëton dhe për procedurë. Me leje lindje. Që ajë tjetit mos mere në hetim. Në 14 procese që ka pasë e drama në prokurinë e Tiranës, e me radhë. Pra, që ajo kaseta e metës me të pristin dilte falso, ishte pa autorizuar nga prejtë, ndaj ka pasë të dalë. Dhe kur janë njësë për të bërë këtë reformë, majtë jeti standartë, është në qëfë se dike e prezent për 5 miliard lekë vjetra, apo për një shpi, është një gjyqtar i gjykatës Vlorës, që ka qenë administrative. Për një shpi, që e ka pasë bëjë gjyshi në 83-shin. E thonë se ketë justifikuar, kësë ka jonë gjyshin kur. Kë kështë e qefë të angrinë, dhe e gjyshin të rokët e në qafë, se ka ta ku kur, e thonë që sështë justifikuar, du të me pytë gjyshin nga ka shpia, 83-shin. Dhe të vërani harron pa deklaruar 100 milion lek, o, i kam harru, thot ato, pra nuk është shuhet jetë standart, sepse këta janë kajtë të pjesë dhe kajtë të zhelen në integritet, ta pjesa dërmu se 27 veti nga, por e ti ke, ose ti kishe ka vëtu, ose Gent Spollën 2016, si e ka vëtu më falë, pa e bëjmë pytje me emër. Valbona Sanxaktarin, pra antare ke përkeje. Se? Se Gent si ministrë e qoj Valbonën për burë, si abuzuse me tendat e ministrisë arsimit. Drejtore juridike. Ka qenë drejtore e prokurorisë publike. Është vërtet ka arsim? Po, drejtore juridike. Ta them unë. Dhe kjo është mesa vigjere të shehut kjo. Me që po dalin ke pjollë të komunistit. Se mua jo ndje. Po, mo, Valbona Sanxaktari, mesa vigjere të Sanxaktarit. Me që po dalin ke pjollë të klysh të komunistit. Ah, ja. Dhe ka surrat kjo që e qonë prokurorisë, ti api votën se ka e mërduaj. 101 vota e votu, i atë para zgjedhjeve. Pa ti, nuk e ke votu për qëtë, kam votu nga halë, pse, jeni pisë në njërë, keni vjetë para, edhe ju morin telefon e ju bëjë synet me thu. Një më thuaj, cili ka qenë rasti më çuditshëm për ju gazetarët i largimin nga sistemi? Një gjyqtare apo një prokuror? Një rastit më çuditshëm. Ja të lëvi Arsen Orsen. Po. Antoneta Sevdari dhe s'ka është rast sui generis Antoneta. Edhe një gjyqtar tjetër. Po. Vetëm nga denoncimet e këtyre, edhe Kurali Ibrahimdari, ke tre dënuar deri sot do të tjenë tre tjerë. Tani. Nga këta. Po. Emri i ligjit të vetingut. Po. Se veting njifet... Po, jo mos u dalë të ka, edhim ligjin. Ligji për rivlerësimin kalimtar. Po. Kalimtar. Tani, ma thu pak, kalimtar 10 vjetë. Nuk ka kalimtar. Për 10 vjetë ndërrohen 3 qeverinë Shqipëri. Me mandatet që ne kemi. 4, 4, 2. Pra tre qeveri, vetingu prek tre qeveri, nuk është më kalimtar. E kupton? Qeveria është 4 vite. Dua pyeta cili ka qenë një prokuror apo një gjyqtar që je shokuar që është larguar nga sistemi, në mënyrë të padrejtë, ose keni menduar ju gazetarët e terrenit që... Por shumë ka është shumë keshë për largimin e Antoneta Sevdarit. Po. Një prokuror e cila një çështje mjaftë rëndësishme për shtetin shqiptar. Që ishte? Që ishe qështë e begeti. Po. E qoj dërë në fund, e ndoj që në muajt pandehur është në pretendë mund të dënohet hetimi njësër prej saj. Pra qështje e begeti, ajo u largua nga sistemi? Ajo kishte qështje në qezit, Kasrioti Ismaile, po? Dënu është në burg.
e përfunduar. E përfunduar. Pra nuk është marrë asnjë nga këto vepra, domthonë puna e mirë nuk është vledi. Nuk vledi. Ishte mos justifikimi i një vlere, nuk e kujtoj, po them afrofet tani, plus minus 10 milion, 20 milion, se në atë kronologji shumë më të vogël se sa kaq, por bashkëshortin e saj, që nuk e kishte pas bashkëshort, nuk e kishte njohur. Fal, kurse këtu është 20 milion euro kilometri, kjo që bëra fjalë. Nuk e kishte njohur Antoneta, bashkëshortin që ka familjen, ka jetën. Sot nuk e kishte njohur Antoneta atë. Tjetër rast. Nuk kishte marrë. Ja edhe një rast. Por çdo rast për Denis tani. Por ne e thamë për një kamp për raste. Apo më vjen dorë, do të flasim për ndryshim kushtetuesor Denis. Tash mjafton një rast për Kullos. Publicitet dhe riktheve për të folur për ato që mund të jenë ndryshimet kushtetuese, qoftë edhe të dyshës Rama Basha pas pak. Rikthehemi në pjesën e fundit, Zoti Basha sot ka folur dhe për ndryshime më të thella kushtetute, një minutë sinkron e ti për të kuptuar për publikun për çfarë bëhet fjalë, flet edhe për sistem majoritar të pasur, pra sistemin zgjedhor sipas Bashës, dhe rikthehemi në studio për ta diskutuar me panelistët. Vetingun politik, ndalimi që kryeministi të ketë më shumë se dy mandate, forcimi i rolit të parlamentit, ndryshimi sistemit zgjedhor që parlamentarët mundësisht, sa më takon mua, po dhe njëherë duhet ta cilësoj që ky do është një konsultim që po ndodh brenda demokratëve në radhë parë, pastaj do shtrihet dhe me qytetarët, një sistemi pastër majoritar që e lidh deputetin drejt për drejt me zgjedhjen, janë pjesë e një pakete më të gjerë kushtetuese, e cila siç mund ta kuptoni, nuk mund të ndodhë dhe nuk mund të ndodhte në kushtet kur kishte ardhur kërkesa për vetingun politik, për vetingun për zgjatjen e vetingut në drejtësi, sepse kjo kërkesë lidhet me disa afate procedurale. Por në mënyrën më absolute, vetingu i politikanëve është dhe mbetet prioritet kryesor i Partisë Demokratike, së bashku me prioritetet e tjera kushtetuese, në bashkëpunim me shoqërinë, bashkëpunim me gjithë forcat e shoqërisë, me elitën e shoqërisë, me pedagogët, me studentët, me intelektualët, me sipërmarrjen, me shoqërinë civile, me ju, me median, ndryshimet kushtetuese nuk mund të futen në kapsulën e sotme. Ato kërkojnë një dialog dhe një gjithë përfshirje të madhe, dhe siç e kam thënë, edhe e keni, mund ta gjeni në çdo arkiv tuaj, kërkojnë në vlerësimin tim jo thjesht një vendimarrje politike, por dhe një referendum popullor, sepse duhet të prekin të gjitha fushat. Vetimin politik, po, kufizimin në dy mandate të kryeministrit, ndarjen dhe balancimin e pushteteve, mënyrën se si zgjidhen institucionet e pavarura, deri dhe drejtën e qytetarëve për të vendosur përmes referendumeve lokale dhe të përgjithshme. Jemi në pjesën e fundit, besoj zoti Ajdar, fjala për ju i parë, meqense ndryshimet kushtetuese kanë qenë në një farë mënyrë edhe ajo që është si kauza juaj publike. Jeni dakord me këto që thot Basha? Tash jam pak në pozitë vështirë sepse dy bashkëbisedues të mi, që kanë bërë jetë politike me zotin Basha, me qëndrimin që marrin studio janë pesimist. Dhe po qeshë, pse qeshë? Edhe po kuptoj të qeshë, prokurori vjetër, po kuptoj të qeshë. Lutem zotë. Do të thonë, po çfarë? Unë çdo njerëz, çdo politikan që deklaratë di ka publike, çdo zyrtar, çdo jurist konstitucionalist që do mbështesi ndryshimet ligjore dhe kushtetuese për të ndërtuar një Shqipëri normale, një Shqipëri me politikan normal, të cilët për hir të organizimit kushtetues ligjor janë të paprekshëm, janë të pacënueshëm, janë të pakontrollueshëm. Ai që fiton, mbretëron, ai që është në opozitë nuk ka si mekanizëm për ta kontrolluar. Për ato politikanë të cilët duan që vota shqiptarëve të numërohet një lloj si në Kukës, si në Tiranë. Që Shqipëria ka nevojë për një numër më të kufizuar zonës zgjedhore, që ne do të krijojmë gjitha kushtet për të votuar shqiptarët që janë jashtë shtetit. Që votimi tashmë nuk kapse të masti eksperimenti që bëhet në këto 6 bashkim, duket do ta bëjnë në vor, neve votimin të ardhshme qofshin të vendore, të kemi elektronike, që neve të kemi mundësi që me PPP-t, me buxhetin e shtetit, me borxhin publik, të kemi mekanizma më të fortë sesa vullneti i qeverisë për t'i rritur, për t'i zmadhuar, që ne të zgjedhim presidentin nga populli. Unë jam do jem me çdo politikan, do jem me çdo parti politike, do jem me çdo organizat, sepse unë vetëm këtu e shoh shpëtimin. Tani, i dashur Denis, Basha, përkohë me bindjet që ju keni për ndryshimet kushtetuese. Kjo që tha Basha deri tani është në kuadrin e deklarimeve. Po. Unë pres që zoti Basha është deklaruar dhe LSI-ja, që ka thënë në përmjet kryetarës saj,
në një forum rinor që kanë krijuar, që ka përmend pothuajse mot a mot ato çka kemi diskutuar unë zoti Murrizi, zoti Kulluri në studio. Tani nga e thënë në të bër, mirë është mos ta dajë një det i tërë. Por të përgatisin gjërat, ti çon në parlament, të inicion një komision që të ketë kohën e duhur për të bërë ndryshime normale, të diskutojnë edhe njerëz që janë nga Komisioni Venecias, nga SOBE Odiri, juristë konstitucionalisht shqiptarë, shoqëri civile etj etj, pra të japin kohë 3-4 muaj, edhe të shkojmë ndryshime kushtuese normale. Koha nuk pret më. Kjo për mendimin tim është domethënë emergjencë kombëtare. Denis, Malizi është vend i vogël, 400.000 njerëz ka. Kosova është më shumë se Malizi. Maqedonia është gati sa Kosova. Denis, për hir të kornizës kushtetuese, jo thjesht të emancipimit politikës, bëjnë zgjedhje parakohshme, bëjnë rotacione politike normale, nxjerrin rezultatet më njëherëshme të votimit. Një politikan nuk ka shumë fuqi se sot je kur ministër, nesër rrezosh dhe vjen. Domethënë këtu është çelësi i këtyre vendeve, jo se ndryshe nga ne, këto tre vende të vogla. Kështu që unë mendoj që pavarësisht së kuadrit deklarativ, kjo e zotit Basha, kjo duhet përshëndet edhe gjërat se si, edhe ku duhet ndryhysh, domethënë në kushtetut, thellë, i kanë juristët, zoti Basha vetë jurist, njerëzit i kanë thonë për studie. Shpresoj shumë që të krijohet një proces, a me zotin Basha, a me zonën Kryemalli, a me shoqëri civile, por Shqipëria jemi bindur për një gjë që në 2024, që është maksimumi me cilin ne mund të bëjmë zgjedhje, 2025, me këtë kornizë ligjore dhe kushtetuese, kurs ka për të bërë zgjedhje që të pranojnë më nga faktori ndërkombëtar 1 dhe nga shqiptarët që do të refuzojnë akoma më shumë pjesëmarrjen zgjedhje, nëse këto nuk bëjnë ato që ne themi. Tani edhe diçka zoti Ajdari, se për të kuptuar cila është qasja e Bashës. Basha sot kërkoi dhe mori Komisionin për Reformën Zgjedhore dhe Komisionin për Reformën Territoriale. Po këto dy reforma lidhen me këto reformat që përmendi jashtë parlamentit apo janë veç? Se duket sikur do bëjnë këto dy të para dhe pastaj do kalojë te reforma. Jo, zoti Basha tha kështu, që domethën përveç reformës zgjedhore dhe reformës territoriale dhe ligjit, ose edhe ligji për pastrimin e politikanëve ka probleme ligjore, ato që kanë çu. E kemi diskutuar. Duhet rregulluar, nuk bëhet ashtu. Por ai tha, do të merremi tha edhe me ndryshime tjera kushtetuese. Po. Kjo është për të përshëndet. Po këto duhen bërë një si paketë apo bëjmë një reformë territoriale pastaj kujtohemi për un guxoj të them. Edhe po e mbyll, çit loj edhe kolegëve. Qofse zoti Basha do të çojë në parlament, do iniciojë vetëm reformën territoriale në atë formë që është interes partiak, nuk është interes kombëtar. Edhe ligjin për dekriminalizimin që duhet të rregullohu ose këtë reformën zgjedhore, por reformën zgjedhore ka shumë gjëra, po varet me çka kanë vështrimi shkodi. Se reformën zgjedhore duhet vetëm të thonë që o zotëri, ligjin e ka zgjidhur gjykata kushtetuese mbas takimit që bëri zoti Murrizi dhe zoti Patosi dhe s'ki sy kanë gjë dorë juve, vetëm zbatoni ligjin, kush i do listat 100% hapura do jenë të hapura. Po. Detyrimin për të bërë shqiptarët që në shtetin për të votuar keni detyrim ligjor. Por ne hajde të ndërtojmë infrastrukturën ta bëjmë. Detyrimin për të bërë elektronikë, ju keni pajisjet, bëni edhe tender, ndani ca lek për tendrin edhe bëhet. Se un kam gjuh para një dy javësh gjova zotin Celibashi dhe çka kemi deklaruar ne këtu në studio edhe të tjerë, ato nuk kanë nevojë për ndryshime ligjore, gjithë ndryshimet që lidhen me votën dhe me kodin zgjedhor. Listët e hapura, votimi i njerëzve të shtetit, ulin e numrit zonave. Ulin e numrit zonave do vetëm vullnet politik. S'ka nevojë ndryshim kushtetut. Sepse thot, po, Shqipëria bën zgjedhjen në 12 qarqe. Ti i them pak zonë, s'ka më ndryshim kushtetut. Zoti Kulluri. Po e mbyll, domethënë duke thënë që të shpresojmë që zoti Basha do të çojë paketë kushtetuese jo këto 300. Jo, nuk i takon të thoj këtë zoti Hajdari. Zoti Hajdari duhet të thoj referendumin popullor. Patjetër, më kushtoj ajo. Ja, po se përmend fare. Të lutem. Jo, se përmend fare. Ka problem me qindra herë. Po çfarë refuzon tani? Jo, do të refuzon. Referendumi se përmend fare. O zotri, fali sekond. Do të lutem. Nëse ne kemi referendum. O të lutem shumë tani. O, ta nuk bëj. O tani, më do të bëj pas më ardhmë. O, ku e tha referendumin bash? O zotri. E drejta që populli të vendosë në referendum. Ktheje po e dëgjon ti. Fali sekond. Kërkoj falje. Ktheje po e dëgjon akthe po ta do. Jo, zotri Basha thot, do bëjmë deputet majoritar, që fitojnë. Partitën biznesmen, se kam dëgjuar dy herë kur e kam përgati. Orsan, të lutem. Kështu që më falni sekond. Unë zoti Orsan, jo në këtë studio, por në gjitha studiot i kam darë gjërat në tre ndryshime. Kemi ndryshime që lidhen me votën, ndryshime që lidhen me parlamentin. Tani më shpëtoi vetëm referendum. Po kë ndryshimi i rregullimit të marrëdhënieve parlament-qeveri është referendumi, është mocioni besimit dhe mosbesimit, është
ligj ndryshon organik për PPP-t, për buxhetin, për komisionet ndimore. Patjetër. Domthonë i kanë thënë disa po absolutisht për çdo referendum. Edhe presidenti ka popullin. Patjetër. Këtë që se tha sot Basha, po zoti Kulluri, çfarë dëgjuat nga ato që tha lideri i opozitës, ju bin dhe mendonin që mund të mbështetet në debatin publik për ndryshime kushtetuese? Ora, s'është lideri i opozitës. Lideri i Partisë Demokratike atë. Qose kështu me letra. Po është tjetër debate, 6 marsi ta lëmë më vonë. Pas 6 marsi do ta kuptojmë. Po edhe sot që 18 deputetë ikin nga grupi. Të lutem se skemi lider më. Okej. Po te kjo temë, çfarë nga ato teza të Bashës ja vlen për të diskutuar në publik? E para punës sa ja vlen të diskutojmë ato që thotë zotëria njëherë se çfarë përfaqëson ky, se nuk mund ta nisim këtë debat ne. Domethënë unë nuk e njoh për kryetar partitë, dhe shumë demokrat. Një. Pra ky nuk është legjitim njëherë si kryetar opozite. Ky që unë vetëm. Ta thot Rama me këtë negocioj. Është duke folë si deputet. Po. Se po rri shumë mërë se... Jo e qartë, dhe qasë se si e s'kemi dhe shumë minuta, po. Po, më latë e fjali. Po, dakord. E para punës, kjo nuk legjitimon si lider opozite. Kjo ka qenë lider opozitës dhe me datë 8 shtatarë. Ku përqafoj me gjithë, me Berisha, me Erdi, me gjithë, ta. Tani, nuk është më, për një pjesë të konsiderushme. A shumicë madhe, shumicë vogël, ta thonë jemi 23.000 nga 7.000 antarë, unë them, paka shumë aty jemi. Luri thotë që ta nuk e kështojnë fare, nuk ka rëndësi kjo. Një. Pra nuk kemi legjitimim të kryetarit opozitës si tjilë. E zemë se po e përnojmë që është. Dy gënjeshtra spektakolare. Një. Që i dëgjoj, pra ne po qeshim në shparë, nuk këshim që asë me zonë darja. Se po qajmë u, unë se komu në qeshë, di u bërë. Ky njerit. Cilat janë nga një? Ja më ta thema. Ky njerit të du majoritarë, kur këte ka bërë Ervin Bushati të dekur të lagja vetë 2017, ka umë të rrugica shpisti. Kur umë me Ervin Bushati? Në 2017. Ky, partia demokratike, ka humbur të rrugica shpisë së familjes Zotit Basha. Po ka ikë me shpi, ka ikë atje. A, ka ikë shpi atje. Ta shëta mundit e shpi atje, dhe pa. Kjo të rakjo. Atje, atë sigur një mundit. Të rakjo, se së shmë të shte. Më gjotë që po temë njëherë. Ky njeri, po temë njëherë, që humë të kutia votimi shpisëve. Po ka fitu me Arben Ahmetaj. Ky kërkon. Të njësia 7, mbaj për nëmë. 2005, ka qenë bilesisht edhe bastë në lotari. Ben Ahmetaj e kishe 1.5, Basha e kishe 2.5, kështu që nuk është fitore vogël. Ky njeri po të zënë zonë, po. Ky njeri, ah, deputeti thjesht, le të flasim. Kam qenë unë votues. Si kryetar opozite. Si kryetar opozite, ky zotëria ka humbur te rrugica shtëpisë vet, ka humbur prapë zgjedhjet para 9 muaj që do të majoritar. Se e kënaqim me proporcional tani do të shoh se a kishte fajin sistemi. Se ky është i madh, më ky fenomenal. E dyta. Njështra dytë e madhe është që të bëj reform territoriale. Ky njeri, në 2014 abandonoi Komisionin për Reformën Territoriale para se pse. Ti memorizim lodhe firmat? Dolëm ne, unë shkëri në këtë pjesë. Po, ne na famë projekt për lushjen katër bashkë. Po, mosha makinë benzin, pago hotelin, fola me lodhet firmat. Fola me antarët, jo mos talas me lodhet firmat, na gënjeu. Era mazyrit ta zoti Basha jemi gati. Tani për te këtyre dy gënjeshtrave, zoti. Talem ta për 2022. Cilat janë, të lutem, dy propozime, dy sot, se do kemi kohë. Dy propozime që keni ju personalisht për reformat e mëdha. Qa do më nërë? Reforma tjetër? Pa i taj, pra. Politik, pa se s'leni u më falë, se 4 më kemë dërë. Majoritari i pastër, referendumi popullor, gjërat kësa e natyre. Kërë, nuk një referendumi partit vetë, e do me për referendum popullor, më rjetë e dyta. Iku dhe kjo, po. Po çfarë ngjeret më tani çfarë propozon Edvin Kulluri për ndryshime kushtetuese? Se meqense është një debat publik që ne ky emision e ka bërë, unë nuk kam asnjë funksion. Po do mendimin tim për tre katë gjëra. Se ç'është funksion është ose? Të kem reflektimin tim. Po. Një e para punës, ne do të kalojmë në demokraci me dy dhoma janë. Po. Dhe kjo zgjidh problemin dhe drejtësisë, politikës së jashtme, politikës së mbrojtjes së sigurisë kombëtare, se nuk ka asnjë demokraci në Amerikë, në Angli dhe në Evropë që nuk ka senat me një trup burrash dhe grash të përgjeshme, me karrierë shumë të gjatë, me integritet provuar, që nuk gjykojnë, që nuk përgjigjen. Balkan ka rënë një me senat? Si? Do vetë Ballkani Perëndimor? Po ne nuk do mësojmë nga Kosova demokracinë, do mësojmë nga Anglia dhe nga Amerika. Po Slovenia ka? Kroacia? Këtu nuk flet Bullgaria? Këtu nuk flet ambasadori bullgar, flet jurikim, që të jemi të qartë. Po ata janë rubrik presidenciale. Po pra nuk dëgjohet ai. Dëgjohet ky. Rubrik presidenciale. Nuk dëgjohet ky Stoçkovi, më dëgjohet jurikim. Po është rubrik presidenciale për burr. Se ti u acara kur më preve. Tani po them ne. Po do fol kot më burr. Un flas kot. Po pra. E ke sozisht ti? Po se me dy dhoma çfarë ku? Edhe një, po flas kot. Me dy dhoma. Po flas kot un. Po për këtë pjesë më për këtë. E më prisim për të çështje. Urdhë? E më prisim për të çështje.
Ora me dy dhoma po them me dy dhoma. Po pra duhet parlament me dy dhoma. Po kush e ka në Ballkan më edhe në Evropë dy dhoma? Nuk është argument ky fare. Edhe se ne ka Italia, ka Italia, ka edhe Anglia, Anglia është mbretëri apo? Atë fut kot, mirë është atë. Vazhdo më mbrojë. Shkolla kulloj shumë shkurt, 1 minutë, po. Me unë di që ta duan front demokratik. Nga populli. Duan front demokratik. Ta duan front demokratik, duan fashele. Të thash një propozim, okay, dy dhoma tjetër, zoti kulloj tjetër. Tani, propozimi dy dhoma rregullon katër themele të një shteti, që janë politika mbrojtjes, politika jashtme, po themi, pra diplomacia dhe sistemi drejtësisë. Ky është shteti, pse ka shpikur shteti modern. E dyta, Senati kalon kodet. Nuk kalojnë kodet si urdhra ministrash, 1-2. Pra, është niveli më i lartë, po themi, i legislacionit, që duhet kaloj një trup më të specializuar se sa kooperativisë janë dhe sot të deputet, që nuk kanë foli herë 4 vjetë. Po. Pra, do një kualifikim dhe një nivel politik më të lartë. Së treti, reforma territoriale duhet bërë në princip mirë. Reforma territoriale nuk është një hartë, si që vizaton kënë kërë ministri dhe këtë e të bidakor, që hajtë e jetësim ca viza këtu, si ku përndajmë kolonit në Arabi dhe në Afrikë. Jo, reforma territoriale nuk është reforma territoriale, është reforma e qeverisjes vendore. Po. Që duhet respektojë traditën, zakonet, historit, marrëdhënie të gjakut, marrëdhënie ekonomike, tradicionale të komuniteteve, sepse njeriu i dashur vetë realizohet kur është i lirë 1 dhe kur është i lirë në bashkëtesë me të tjerë 2. Këto i kemi thënë 2014-ën, ky i shiti në rrugë. E treta, vendosja e referendumit është patjetër një mekanizëm i jashtëzakonshëm për shfaqjen, për shprehjen e suverenitetit të qytetarëve. Okej. Okay. Faleminderit. Po, mund të them dy fjalë. Sekondat marrë. Po se s'kemi kohë. Po mirë, këtu të gjithë flasin pa dogan vetëm po, jo, mua s'ka kohë. Mirë, vazhdo. Ça pa dogan? Ke folur, kemi folur gjithë, po them që ka vetëm 3 minuta për gjithë. Sa flasin 10 sa flasin 3. Okej, jo, lë. 3 sekonda. Ju rrizin dhe mua ç'a mendojnë për ndryshimin e statutit. Të lutem, edhe me gjithë. Mbyll 3 sekonda. Po s'kam kohë, prandaj po të. Ç'ka vazhdo atë me tjetër? Okej, zoti Morizi. E para nuk e besoj se e njoh. Kë? Lulin. Po. Jo, si që është ajo, se tjetë atë gjemë ka pas thanë kër isha në kolegjë kryetarëve, kryetarë PD-je. U morëm dhe punum ja 3 muaj. Prum një projekt, pak të më flasë për Lushje, që t'ishte 4 bashki, si që ka qenë minimali e në kodë zogut. Pa. Dhe unë respektoj fort 24-39, një periude artë. Pasha porta tona s'kishtë nevoj për vizë, leku janë një veshë gjithë botë nuk ishe kashune, si sot. Po mos po kalon dhe zogu dhe se s'kemi kohë, një dajë. Po kaloj se këta, po ma mirë të flas për zogun sa për këtë zog. Bëjmë një emision tjetër dhe flasim këtu për këtë ditën për zogun. Pse se besojmë? Ky është i mashtrues ndërkombëtar. Po. Kjo kushtetuta që ka bërë këtu 2008 duhet kërkoj falje herë. Se ka bërë bashën në 2008. Ka votu si qing që pinte 3 nana. Por da, aji sa po ishte futur, do votonde që do votonde. Si sa ishte futur në 2008? 2008? Juristi shuar i Kosovës. Jo, më në 2008? Kë kështë kështë ministrinë e 2 të dorë. Se në rojë 4 ministri. O Denis, për ka qenë deputet me Denis? Jo, deputet ministrë. Por mi më 3 vite i vitë të gjërë, ka qenë deputet. Por e mëj për këdheru i Sali Berishës. Po me këto ndryshime zonë Lorizi. I vetmi që kanë rrugë ministri, ku kanë qenë ma... Do i ndryshem të 2008, është duke bëhë të kredit? Jo vetëm, po të se ditë, nuk e njëjë. Nuk e besoni, pse? Po sepse rrëmë për reformën teritoriale. Pse? Reformën teritoriale nuk është e futur në kushtetut, se sa bashki ka Shqipëria, për cakton, kush është qarku, si bëhet ndarja, si ndryshohet, që nuk e zbatua si neni kushtetutës, dhe kësë, kur thot dhe bëjmë reformën teritoriale në kushtetut, është mashtrus, ordinerë. Dhe është ndryshohet një ligj. Ai është një ligj organik i pushtetit lokal. Ka një ca viza kod. Që nga 340 komuna dhe 6 bashki, janë bën 61 bashki. Pra kur, që vetëm kur thot që do ta ndryshojmë reformën teritoriale në kushtetut, është mashtrues ordinar. Se kjo reformë s'është ka lidhje. Po s'është ka lidhje këtu me këtë që jep këtu. Do të kemi 61 bashki. Dhe njësia qeverisë të është bashki. Nuk përmend një komunë. Në magjet sa. Harrova atë që harrova, mfal. Se më ngeli kohën për në vazhdim të vlerësimit shumë klasë që ka zoti Murrizi ta plotësoj. Ky njeriu që thot nuk do ketë kryeministë dy mandate, ky ka 3 që rikrita partie, tum ka të palzjere. Kaq. Po është ka partie vet. Pra, reforma territoriale nuk është çështje kushtetuese. Ky kërkon se i ditë gjithë si ata që bëjnë seria sera, di lepe pegje, ky na ditë gjithë garz bardha ne ky. Me këtë tallat ju do të bëj. Ky është ligj organik që është votuar nga lehatë e këtij. Po, Basha ishte në qadër, e refuzoi reformën, dhe e votoi shpëtimi Drizi me sile dodët, në atë kohë të dy deputet PD-s, por që i këthyn kurizin PD-s, 2013-2017, dhe LSI-ja, që zgjodhën metën president dhe prishën hartën teritoriale. 2014. Pra, ligjë organikë i pushtetit lokal mund të kalohet sot, bashkë me vetingusit, është ligjë organikë i pushtetit lokal. Nuk ka nevojë për 94 vota.
84, do të thotë është ligj i cilësuar. Po, i cilësuar. Pasi kanë kushtetuar. Atë që thotë sistemi majoritar. Unë besoj nëse e ka seriozisht. Po, sistemi majoritar, po. Nuk e marr seriozisht. Atëra shërbimi fundit në këto tre parti demokratike që ky kërkon ti bëj Ramës. Pse? Do favorizon PS-n? Patjetër. Okej. Kjo është temë diskutimi. Do ta shikosh 6 mars. Po. Se si do të ndahen votat? Okej. Në 6 bashki që kanë 400.000 votues brenda. Kjo është tezë holl kjo. Jo, ja, pa gjëmë shërbimi fundit. 5% e Gjiluli, ka drejt muslimi. Ky më ka akuzuar, ky ka akuzuar mua, un kam hap listën. Dhe në kushtetut që Rama ndryshoi me Murrizin, është listë preferenciale. Në kodë zgjedhor, ata e shkelën kushtetutën, gjë për cilën jam shumë krenar se gjykata kushtetuese më dha drejt mua. Absolutisht. Në kodë zgjedhor, këta dy palaçët e bën me hers. Dhe hersën e kalun 3 veta gjysë. Dy të Ramës, një i Bashës. Mes tyre dhe Fatmir Xhafa. Po pra, Fatmiri dhe Dali Orlando Rami. Jo dy Ramës, një i Veliet, një i Ramës dhe një i Bashës. Nuk e di. Pa, pra. Për Fatmirin, më qenë. Hersi është ai që frenonte. Ligji është perfekt për mua nëse Shqipëria bëhet një zonë zgjedhore ose 3 apo 4 zona zgjedhore. Pra. Që të humbasi roli. Edhe një qendron te teza e Bashës. Roli, majoritar. Jo, po kurse tallet. Apo tallet, se majoritarin do të ketë kërkuar Rama tash. Megjithëse apo do të ndysh. Mandati i tretë i imi ka probleme, inceneratorët, është arrestu i ishë ministër, do vejnë gati dhe 2-3 tjerë, ta kam thënë shtatorë, një të ketë arrestim. Bojnë gati 2 tjerë. 2 ministra tjerë, apo ishë ministra? Jo, jo, që i ketë nalt. Që i ketë, do dalin, u arrestu shefi, ishë shefi Guardias Finanças. Në ato përgjimet famshme që zbelbëzojnë media këtu, të delë zëvendës kryeministri shqiptar, të delë drejtori pastrimit parave, të dalin 120 milion euro, do ta bash, do e faj çik Berisha sot. Okay, mirë, po i qasë të antimafia italiane, kë, pra a i kërkohet është një sistem majoritar, ku ka më mirë me PD1, PD2 dhe LSI, edhe PSM vete, dhe nëse e lem pa balotaj, pra e lem e shumis të tjesht, i qinë zonë Shqipëria, i qinë mandate Rama. Ok, falimderit zotë Murisë, do jetë i testi, do të me zero, fute urgjentisht e referendumit, për, okay. Dhe do zoti arrin kushtetutën e Sabri Godës. Okej, okay, faleminderit. Nga Sabri Godë, kishte diçka po palë 30 sekonda, 30 sekonda. 30 sekonda po. Proces kushtetues në parlament. Drafti. Jo në interes të liderëve politik, qofshin do të qeverisin ose qofshin ato që nuk qeverisin, që presin marrë me qeverisë, i kemi bërë publike të gjitha ato ndryshime, nuk janë të kokës time edhe të kokës Murrizit, janë të burrave të mençur që ka ky vend. Majoritari na kthe ke bandat, proporcionali, rajonali mbyllur është klientelizëm, Shqipëria ka nevoj për më pak zona, me parlament që edhe mund bëhet me korrektim, do me thonë 120 deputet dalin dërë për zdrejnë me 20 kabra, ose edhe 20 për partite vogle që nuk krejnë dhe deputet. Okay. I dashur Denis, ka shumë njerëz të unë Shqipëri që Shqipërinë e duan me rregulla loja për ekipet që janë dhe nuk janë tifoza. Unë jam një nga ato që nuk jam tifoza as për një. Jam tifoz vetëm në rregullt të lojës. Faleminderit zoti Ajdari, kemi ardhur në fund të emisionit. Falenderoj katër pranishmën dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët. Natën e mirë dhe mirupafshim.